Prokuroria dha këtë të martë pretensën për 4 të akuzuarit e dosjes së njohur si Babalia. Organi i akuzës kërkoi dënimin me 3.6 vite burg për Albert Veliun, i njohur ndryshe si Babalia, 3 vite për Fredi Alizoton, 1.6 vite burg të konvertuar me shërbim prove 3 vjet për ish deputetin Ervin Saljani dhe 1 vit burg të konvertuar në 200 orë shërbim prove për gazetarin Jetmir Oldashi. Ish deputet të Partisë Demokratike, të cilën mbështetën kolegun e tyre në sallën e gjyqit pas dhënjes së pretencës, e vlerësuan procesin të montuar politikisht. Vetë Ervin Saljani deklaroi se nuk i druhej dënimit. Ai i cilsoi sulmet si të orkestruara politikisht, ndërsa prokuroria sipas tij u bë pjesë e lumit. Në komunikime të mtejshme, pa diskutim që do t'i rikthehem për çdo akt që ka cituar prokuroria politike, pa diskutim për të arrestuar dhe prokurorët e çështjes, të dy të larguar nga vettingu, prokurorët e parë që janë marrë me këtë çështje, si Gend Osmani, si Përparim Kulluri, këta dy që janë sot do t'a shihni dhe vettingun në apo të dhënat që do të bëjmë publike, por edhe vettingun tjetër. Kreu i Partisë Demokratike reagoi pasi prokuroria e Tiranës dha pretencën për çështjen Babale, një gjyq politik e cilsoi edhe ai vendimin e prokurorisë për të dënuar personat e përfshirë në këtë çështje. Por a është vërtet i tillë? Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur sonde në Top Show, mirëmbrëma ju që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit ton. Pas dy javëve e ca, që në fakt vëmendja e opinionit publik, por natyrisht edhe vëmendja e medjave ishte e përqendruar tek tërmeti i 26 nëntorit, sonte në Top Show në fakt do të merremi me diçka tjetër. Do të merremi me çështjen Babale, e cila ishte, le të themi, një tërmet politik dhe mediatik, dhe nga ana tjetër një telenovel e vitit 2018, e cila u rikthye sot në gjykatën e shkallës parë në Tiranë, pikërisht me pretencën e prokurorëve, të cilët kanë kërkuar dënim për një personazh të rëndësishëm të politikës siç është Ervin Saljani, ish deputeti i Partisë Demokratike, dhe gjithashtu për një gazetar i cili është pikërisht Jetmir Oldashi, dhe për dy personazhet të cilët u bën personazhet kryesor të kësaj telenovele, Albert Veliu i cilësuar si Babalia dhe Fredi Alizoti. Janë dënuar Fredi Alizoti me 3 vite burg, është kërkuar pretenca për 3 vite burg për Fredi Alizoti, 1 vit e 6 muaj burg për Ervin Saljanin, e konvertuar kjo me 3 vite shërbim prove, 3 vit e 6 muaj burg për Albert Veliun, 1 vit burg e konvertuar në 200 orë punë publike për gazetarin Jetmir Oldashi. Kjo ishte pretenca, në fakt pritet fjala e fundit e gjykatës se çfarë do të thotë. Por natyrisht kjo ka rindezur debat. Nëse ky është një gjyq i cili tenton të vëri në vend drejtësin, kujtojmë që në këtë çështje u përfshin personazhe të rëndësishëm politikës siç ishte Fatmir Xhafa dhe vllai i tij Geron Xhafa apo Agron Xhafa, i cili në fakt dy ditë pasi doli përgjimi i bërë nga Albert Veliu, nga Babalia, iku në Itali, u kthye në Itali për të kryer vitet e burgut me cilat ishte dënuar atje. Pra, ishte një proces i montuar apo ishte një proces për të, le themi, për të vendosur, për të pastruar politikën. Kjo është ajo çfarë ndodhi me gjyqin nga njëra anë, dhe natyrisht është Partia Demokratike e cila sot nëpërmjet deklarimeve të saj, por jo vetëm eksponent Partisë Demokratike, por edhe Ervin Saljani ka folur për një gjyq politik. Do të shikojmë se si do të flas drejtësia, si do të flas gjykata në lidhje me këtë çështje. Por natyrisht do të diskutojmë edhe këtu në studio. Po cila është dosja Babale? Për ta rikthyer edhe një herë, kemi këtë përmbledhje, ndjekim. Pranverën e 2018-s, Partia Demokratike botoi dy audioregjistrime përmes të cilave supozonte se vëllai i ministrit të Brendshëm aso kohë Fatmir Xhafaj Agroni ishte i përfshirë në trafikimin e lëndëve narkotike. E tërë çështë o emërua Babalia pasi dëshmitari X i Partisë Demokratike, i cili ishte i përfshirë në audio regjistrime, thirrej në to me pseudonimin Babale. Krimet e rënda lëshuan urdhër arreste për protagonistët e atij përgjimit, Albert Veliu, i njohur ndryshe me Novkën Babalia, dhe kunatin e tij Fredi Alizoto. Nga ekspertiza që është bërë kampionit të zërit, ai që dëgjohet në audio nuk është Agron Xhafaj, por i Alizotos, i cili pranonte se kishte imituar zërin e vëllait të ministrit, pasi u ishin premtuar 200.000 euro nga deputeti me mbiemër Saljani. Ai u shpreh se kishte vendosur të tregonte të vërtetën, pasi Babalia nuk i kishte dhënë pjesën e parave që i detyroi. Në datën 6 mars të këtij viti, prokuroria mori të pandehurish deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saljani për dosjen Babale. Saljani është marrë i pandehur pasi rezultoi si personi që kontaktoi me Albert Veliun
dhe nëpërmjet gazetarit Jetmir Oldashi publikua në selinë e Partisë Demokratike audio përgjimin e rrem. Ndërkohë vëllai i ish ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafa, Agron Xhafa, la kampionin audio të zërit të tij në prokurori dhe u largua për të dorëzuar drejtësisë në Itali, ku kishte për të vuajtur edhe 4 vite burg. Përmbledhur telenovela Babale dhe unë duhet prezentoj me njërë të ftuarit në studio, Ledio Bra, avokat dhe në këtë rast është avokati ish deputetit Partisë Demokratike, Ervin Saljani. Mirëmbrëmje mirë se erdhe, Ledio, në Top Show. Alfred Peza, sekretar për marrëdhëniet me publikun Partinë Socialiste. Mirëmbrëmje Peza, mirë se erdhe në Top Show. Është me ne gjithashtu mentor Kikia, kryeredaktor Klan Plus. Mirëmbrëmje mentor, mirë se erdhe sonte në Top Show. Denis Dynjaja, autor dhe drejtues i Top Talk, mirëmbrëmje mirë se erdhe Denis te Top Show. Arsen Rusta, gazetar në Report TV është me ne, mirëmbrëmje mirë se erdhe Arsen. Arman Bajrami, gazetar i ABC CNN është me ne, mirëmbrëmje mirë se erdhe Arman sonte në Top Show. Këta janë të ftuarit tanë, ndërkohë Ledio duhet ta nis me ju. Ishte e pritshme besoj kjo pretendë e prokurorisë për juve. Atëherë e vërteta është që nuk ishte e pritshme në aspektin ligjor, por në aspektin politik që kanë ndjekur kjo çështje patjetër që ishte e pritshme. Po pse nuk ishte e pritshme në aspektin ligjor? Sepse nuk ka asnjë provë si për ish deputetin Saljani, ashtu edhe për gazetarin Oldashi që ti përfshi ata në kallëzim tremë. Edhe vet Fredi Alizoti, që është fabula dhe strupullari i të gjithë këtij hetimi, ka deklaruar që nuk ka takuar asnjëherë as Ervin Saljanin, as Jetmir Oldashin. Po ashtu ka deklaruar përgjigjet e tij që Ervin Saljani dhe Jetmir Oldashi nuk kanë qenë dieni të faktit që audiopërgjimi është bërë nga ai dhe Albert Veliu. Te ka thënë Alizoti. E ka thënë vet Alizoti, siç ka thënë gjithë ato me 200.000 euro dhe histori të tjera, ka thënë dhe këto që janë realisht vërteta. Pra dhe vet ai e ka hequr anën subjektive nga Ervin Saljani dhe Jetmir Oldashi, që ato të kenë pasur për qëllim që nëpërmjet të këtij fabrikimi të cënonin imazhin e ministrit Brendshëm Abdullah Vllajti. Është vërtet që detyra e opozitës është që të cënojë imazhin dhe më tepër sa i përket të mazhorancës, tash më tepër një ministri të Brendshëm, po ashtu edhe një gazetar investigativ, por kjo jo nëpërmjet fabrikimit, nuk ka pasur fabrikim. Vetëm në raste që janë përmendur para, kanë qenë para midis oficerëve të policisë dhe Fredi Alizotit, apo midis Fredi Alizotit kur fliste për ta u lënë ballën për vlerat caktuar parash të premtuar. Juve jeni duke u bazuar për të thënë që nuk ka asnjë provë drejtësia, ju po i referoni dhe vet Alizotit, më fal. Edhe vet Alizotit, i cili siç ka deklaruar që prisja të merja 200.000 euro, ka deklaruar që nuk është takuar me Saljanin apo me Oldashin dhe po presupozoni apo më duket mua sikur jeni duke e ndar këtë le të themi dyshen Babale Alizoti nga dyshja Oldashi dhe Saljani. Atëherë dysha Babale Alizoti janë njëjë tyre të vjetra, të paktën sa është pretenduar nga Alizotin gjykim dhe Albert Veliu kur ka dhënë dëshminë para prokurorisë, sepse që nga momenti që ka dhënë dëshminë para prokurorisë krimet të rënda, ai nuk ka dhënë më përgjigje të tjera sipërket këtij hetimi përveç atyre që ka bërë në media. Dhe njëja e Fredi Alizotit me Albert Veliu nuk mohohet nga askush. Ajo çka pretendohet gjatë gjithë kohës, është Fredi Alizoti pretendon se ka bërë një audiopërgjim me Albert Veliu. Por dhe nga akti i ekspertimit nuk rezulton kjo. Të fabrikuar. Audiopërgjim të fabrikuar. Këtë pretendon Alizoti. Nga akti i ekspertimit nuk rezulton kjo. Sepse, më fal, juve dhe në këtë rast ju si avokat po dhe Saljani, e keni të paktën dyshimin që këta mund ta kenë bërë fabrikimin, por Saljani dhe Oldashi nuk janë në dijenit të kësaj gjëje. Ne nuk e kemi as pak të dyshim, sepse këtë dyshim për më tepër e hedh poshtë akti ekspertimit që është bërë nga agjenci britanike. Akti ekspertimit që është bërë nga vetë prokuroria, është porositur nga prokuroria. Akti ekspertimit thotë që zëri i Fredi Alizotit është ngjashëm me zërin e Agron Xhafaj dhe të dy këto zëra janë ngjashëm me zërin e audiopërgjimit. Pra, po ashtu, në këtë rast ekspertiza në këtë rast që ka ngjashmëri midis të tre zërave. Dhe lë të hapur interpretimin e fabrikimit apo jo. Poshtë, ajo çka e hedh poshtë është fakti tjetër që akti ekspertimit thotë që biseda midis tyre dy personave është një bisedë që është bërë në këmbë për shkak se lëviz këndi i bisedë, këndi zërit. Ndërkohë që Fredi Alizoti në dëshminë e tij thotë që ne kemi qenë të ulur. Pra këtu bie poshtë deklarimi i Fredi Alizotit. Po ashtu, në akt ekspertimit thuhet që ka dhe një person tret që është në pranit të bisedës. Ndërkohë që në rastin e Fredi Alizotit, a i thot që kam qenë vetëm unë me Albert Veliun kur është bërë audio përgjimi, që i kemi bërë të dy bashkë. Madje a i thot që
Albert Veliu erdhi nga tualeti, shtypi butonin dhe më tha, hajde fillojmë. Tani ky moment që ti shtyp butonin dhe thua hajde fillojmë, ky është një moment që duhet kishte dalë në autopërgjim, ndërkohë që nuk është. Pra, e gjithë dëshmia. Hajde fillojmë mund të thëm para se apo shtyp jo, butonin është shtypur, dhe shtyp sepse ka ardhur nga tualeti, e shtypi dhe filluan bisedën. Kjo është dëshmia e Fredi Alizotit. Jo është një dëshmi që çalon në shumë vende, ka ndryshuar shpesh herë. Që nga momenti çfarë ka ndodhur pas kësaj, edhe shumë pika të tjera, ky që dëshmia e tij çalon. Dhe e vetmja bazë që prokuroria mbështet të gjithë akuzën janë deklarimet një bashkëpanderi që nuk njihet në jurisprudencën penale si mënyrë për të kërkuar fajsinë. Tani, juve do të rrëzoni thënjet e Alizotit kur të veni dhe të thoni fjalën e fundit. Atëherë ajo çka bëjmë ne sepse apo do të ruani bindjen që ky material nuk është i fabrikuar. Pra, juve ruani këtë bindje që ky material nuk është i fabrikuar? Ne ruani bindjen që materiali nuk është i fabrikuar. Nuk ka asnjë fije dyshimi kjo. Nuk ka fije dyshimi dhe tjetra çka është më rëndësishme është që nuk e kemi ne barrën e provës për të provuar që zëri është i agron xhafës. Është prokuroria që ka barrën e provës nëse është apo s'është. Për të provuar që e para nuk është agron zëri agron xhafës dhe e dyta që Ervin Saljani ka qenë dieni që nuk ka qenë agron xhafa, ka dhënë 200.000 euro dhe është ai organizatori sepse prokuroria kshu e ka ndërtuar gjithë pistën. Sigur Ervin Saljani është ai që ka organizuar gjithë të komplot, duke qenë dieni që aty nuk ishte agron xhafa, me vetmin qëllim për të cënuar imazhin e Fatmir xhafës. Mentor, këtu ka disa le të themi aneksa, kapituj, le të quajmë si duam. E para, është apo nuk është fake story e gjithë kjo histori? Pasi, mbi këtë histori, Partia Demokratike ngriti një kauzë të luftës politike, korrupsioni e tjere tjere, duke vënë shënjestër ministrin e brëndshëm. Fakti ishte që pas kësaj, si që ju e theksuat që në hyrje, vllai i ish-ministrit të brëndshëm u largua dhe u dorëzua drejtësisë italiane. Por, vetë kronologjia e ngjarjeve nuk kufizohet vetëm ke fakti nëse ishte apo jo i përfshirë vllai i ish-ministrit të brëndshëm në një trafik të mundshëm lëndësh narkotike në Vlorë. Por, përfshirja e disa zyrtarëve të lartë policisë së shtetit, drejtorit përgjithshëm, drejtorit policisë Fierit, historira me 200.000 euro që ishin premtuar për të bërë zërin e një personi, pastaj premtime të deklaruara po nga ky person, të premtime po për para të tjera që të deklaronte që i kishin premtuar para. Pra ishte një kokavitje. Pra varësisht se kush i thoshte këto, ëh? Domethënë, i njëjti personazh diku ka pohuar që i kishin premtuar 200.000 euro të bënte zërin. Ose varësisht se ku i thoshte. Pastaj dëshmonte prap që kur kishin marrë që kishte policisë, i kishin premtuar lekë që ky të thoshte që këta do të jam kanë dhënë para. Pra një personazh shumë kontravers. Ajo që po vjet re tani është siç të ti me drejtë e kape dhe the, po përpiqet të ndahet tashmë kur vjen puna ke përgjegjësie penale të ndahet Saljani dhe gazetari nga dy babalet e Vlorës, të cilët edhe mund ta kenë bërë këtë punë, por nëse e kanë bërë, kanë bërë pa dijenin e Partisë Demokratike. Të paktën nëse shkohet, këtu bie gjysma e gjithë kauzës sepse pranohet që historia ka qenë ngritur. Ka patura pas ka patura afera korruptive nga pas janë premtuar, janë dhënë, por nëse shkohet deri këtu bie gjysma kauzës. Nëse Partia Demokratike po referon Partisë Demokratike pasi kjo histori nuk zhvishet nga politika tashmë, do vazhdoj të përpiqet tashmë të thjesht të shpëtoj Saljanin nga dënimi dhe të bëhet që të bëhet me babalen dhe Alizotin, kjo do t'i një minus i madh. Marri kostot për gjithë të... Absolutisht, nëse do t'i qëndroj fort ides apo deklarimeve të para që e gjithë historia është e vërtet, dhe personi që flet është vllai ish ministrit të brëndshëm, atëherë duhet të qëndrojë kësaj linje. Nëse do rëshkas në momentin e fundit thjesht për të shpërtuar Saljanin, besoj që ka rënë gjithë avokati deri tani bindja e plot është që është pikërisht agron xhafa zëri tjetër. Pra materiali është autentik. Nuk është i fabrikuar avokat.
Duke thënë që kanë bërë çka bërë ata me njëri tjetrin, ne vëzhduam t'ia dim se Salianis dinte gjë. Unë flas në aspektin ligjor, se ajo çka bëri prokuroria sot është të kërkosh 9 vite burgosi mbrojtës. Certë ta seroj këtë element është shumë i rëndësishëm. Është hera e parë që prokuroria në Shqipëri në çështje të ngjashme kërkon 9 vite burg për kallëzim tremb. Nuk duhet harrojmë Agron Xhafa po bën 4 vite 7 muaj burg për trafikim ndërkombëtar lëndësh narkotike, ndërkohë që në Shqipëri po kërkohet 9 vite burg për kallëzim tremb po për 4 personazhe. Po kërkoja 19. Jo, mund t'i kërkoni edhe 20, se ligji 1-5 dhe ne e prisnim. Nga kjo prokurori t'i kërkon edhe 20. Nuk është thjesht një gënjeshtër të tregova gabim stacionin e trenit. Nuk është gënjeshtër. Kjo historia trazoi politikën në mënyrën më të paprecedentueshme. Politikën e ka trazuar dhe historia Tom Doshit me Durim Bamin dhe janë dënuar me nga një vit burg. Nuk po e bëj oponencë, po them që çështja është një kazus shumë i rëndësishëm. Nëse është fake dhe do shpëtoj pa u ndëshkuar, është një precedent i keq. O dalin të katërt të pafajshëm? Sepse do i hapi rrugë politikës më të ndyrë të mundshme, duke jo më shpifur, po duke i skenuar pra paskena ndaj njëri tjetrit. Nuk ka lidhje fare, për doja ndaj PS-s, na i lësë i isëm dhe thashtë. Në skenimi politik nuk është ta se para se fundit. Me këtë përmasa jo njërë. Jo, kjo është më e vogla. Përmasa më e madhe ishe atentatin ndaj Tom Doshit. Po të kemi përflasin për skenimi. Fatkesia është që politika jonë përfundon nga këto baballe. Se politikanët tanë me nivel kaq të lartë e përfaqësojnë popullin, shkojnë merren me një bandit si Fredi Alizoti. O Arsen, me që e ka statusin me trafikim narkotikësh nuk merren profesora, papalja do merret me Fredi Alizoti. Tjetri po ashtu i dënuar më para. Më unë thashë ky krijojnë histori gjithjela për të kohëruar me njëri tjetrin. Ka dhënë 3-4 dëshmi që janë tërësisht kontradiktore dhe derisa faktën vetëm për ta ditë, ky gjyq shqiptarëve i ka kushtuar deri më tani 25.000 euro. Ky gjyq i ka kushtuar 25.000 euro se prokuroria e çojë prokuroria krimet e rënda, prandaj. Kallëzim tremb dhe krimet e rënda është era parë që bëhet. Ke ekspertizën e zë. Po pra ajo është bërë për trafikimin e narkotikëve. Është bërë për trafikimin e narkotikëve. Në këtë moment megjithëse të gjithë tani mendojnë për dëme dhe për shpenzime, po në këtë moment besoj që historia më e parë rëndësishme është sa ka kushtuar gjyqi. Apo nuk është e vërtetë. Kjo është si është e vërteta e kësaj historie, jo sa ka kushtuar për ta nxjerrë të vërtetën në këtë histori. E vërteta është që trafik droge ka pasë do të ketë dhe PD-ja mori përdorë një njeri të pabesueshëm. E përdorë një pabesueshëm, Orsen, kë do merrte që të provonte këto? Do shkoje ti, do shkoje unë. Është një soj si njëri ndaksi lajmesh. Trafik narkotikësh apo merret do palja. Bojnë disa verifikime para se ta bësh publik. Dhe ashtë ajo histori ka njësur me një investigim gazetares. Këtë nuk duhet arrojmë. Edhe gjukata të pranoj, edhe gjukata të pranoj, sepse e njërë oldashit ja hoqi pjesën e investigimit gazetares, dhe i kërkoj edhe dënimi, ja kërkoj më tullit nga gjithë. 200 orë punë. Nuk duhet kërkoj dënim fare, më çosh kë gazetari investigativ. Edhe unë do të isha shumë i lumtur mos kishte dënim. Ti sa i bindur të jesh në gjykatë e jep papërsi. Por në këtë rast, faktet flasin që gjykata po çfarë janë pavajsi, po me shkelet procedurale që janë bërë deri sot nga i gjykatë. Është montim. Është montim. Domethënë ty të bind pretenca e prokurorisë dhe provat që ka sjell prokuroria, këtu po më thua. Deri më sot, me që ke ndjekur gjyqin. Prokuroria ka marrë çka ka mund. Prokuroria s'ka sjell prova, pse ku doli mundimi? Ka marrë çka ka mund, ka dhe një ekspertizë e cila nuk e ndan shapi nga sheqeri. Do të thotë, është i ngjashëm me këtë, është i ngjashëm. Atëre, e ke bindje subjektive apo bindjen tënde të krijuar nga për nëse është montim apo jo? Atëre, pse unë kam bindje? Sepse Albert Veliu nuk e ka nisë këtë histori as për ndihmu Salianin as PD-n. E ka nisë vetëm nga një konflikt personal që ka pas me Agron Xhafën. Tu e vide më parë një dali. Ja kjo është. E ke të shkrujt me dhe në letra. Dhe ka pranu që unë doja të uak merën dhe Agron Xhafës. Maxi procesin i dali si nisit. Dhe uak Agron Xhafën sot e ke burë. I mami nuk karën si është syja. Dhe syja profesore si nisi maxi procesin. Qoftë gazetarët, qoftë të dëja në cilësinë opozitës, mund të përdorë gjdo mekanizëm, mund të përdorë gjdo informacion, mund të përdorë edhe një të dënuar për të arritur, për të denoncuar, apo për të shkuar të kurimi i një skandalit autentike. Mjafton që tjetë... Po pra po, të shkosh ke prova. Jo të nxjerrësh konferencë pa prova. A kishte gjëra al në këtë mes, apo tre njerëz u bën bashkë, hajde t'ja fusim këti... Provë për trafik droge nuk u gjetë. Po ka bërë kështë anë tjetër, vlorë trafiku drogës ka vazhdu. Po një ma mirë, vlorë të vazhdoje... Trafik filmime për trafik narkotikësh, kanë dalë dokumentar filmimet për trafik narkotikësh, droga, njerëz si premtonin se shisnin drogë.
Pa janë ato, nuk është mjaftueshme ajo. Ti vetë the që ne dim që në Shqipëri trafikohet lëndë narkotike. Por nuk ta mohon njëri që në Vlorë ketë drogë. Agron xhafën e kapën me çantën e drogës. Agron xhafën, është përgjimi, ta kapi prokuroria, kush dhe kapi, gazetari apo deputeti do bëj hetime. A kemi prokurori? Jo, çdo gazetar dhe unë do doja ta kapja. Po, nuk e kam kap dot. Po mirë, jetë mirë, të paktën e mori mundimin, shkoj për ta kap. Arriti deri aty, nuk e kapi dot. Rakipi nuk do shkosh më se nuk ti rrisun fëmijët. Kush është përgjësia jetë mirë këtu? Kaq e thjesht është. Do të akuzojmë pse bëri fillimin e punës dhe e la për gjys. Jo, gazetari është fajtori më i vogël, nëse do për mua është fajtor fare, po më nisur nga tema për cilën jemi ftuar, nuk besoj se sot ne do bëjmë investigim apo hetimin e çështjes apo rikthimin nga e para të hetimit jo. Apo një gjyq brenda kësaj salle. Ajo që do bëjmë ne do nisemi nga ajo çfarë prokuroria vendosi paraprakisht. Po kjo nuk do të thotë që gjykata nesër mund t'i hedhë poshtë edhe këto prokurorë. Ta rrëzoj pretendën. Ta rrëzoj dhe sigurisht prezumimi i pavajësisë nuk kupton që një person është i përfaqëshëm pra aq kohë sa ai nuk është dënuar me vendimin gjyqësor formës prerë. Këto i dim, i kemi të qartë. Ajo çfarë do diskutojmë besoj sot është nisur nga ajo çfarë prokuroria tha në pretendën e saj. Që tha? Dhe tha që ka fabrikim provash të rreme për përfitime financiare ose për përfitime politike. Unë nuk merrem fare me personazhet e procesit sotëm në gjykat, duke qenë se është një çështje politike, pasi ishte me ata sa ata nëse ata kanë shkaktuar katraurën peza, nëse kanë fabrikuar. Janë ata të parët që e kanë nisur. Po do ta sqaroj, po tani unë do merrem me subjektin Partia Demokratike si subjekt politik i cili bashkë me partitë aleate të tjera të opozitës së bashkuar e shndruan në një kaos dhe në një çështje politike gjithë të histori për muaj e muaj e muaj me radhë. Dhe nëse sot ka pasur një fajsim penal, nëse sot ka pasur një fajsim nga pikpamje e përgjegjësisë publike, juridike dhe politike, ajo është Partia Demokratike e cila e përdori si parti dhe jo si individ. Pak rëndësi ka kush ishin individët, mund të ishte dikush tjetër. Peza, më fal të pres pak. Nisur nga kjo. Ky qëndrim i yti e para nuk është i ri. Don i yti dhe i Partisë Socialiste nuk është i ri. E dyta, në momentin që po flasim dhe që ti vetë citove, është i parakoshëm për dal ju në konkluzione. Ne jemi me qëndrime deri tani, sepse në konkluzione ju mund dilni kur gjykata të vendosin në bazë të pretendës që është dhënë. Aty ne do shikojmë Partia Demokratike ka gabuar apo ka bërë mirë. Ma lërta sqeroj. Do të thonë, që jemi akoma bukur pra. Tani jemi në fazën kur menjëherë sapo mbaroi pretenca e prokurorisë, kemi një qëndrim politik të Partisë Demokratike. Qëndrimi i Partisë Demokratike është i njëjtë me qëndrimin që ka qenë edhe përpara pretendës, që do thotë që Partia Demokratike vazhdon të qëndrojë linjës së vet politike mbi cilën ngriti këtë kaos. Dhe Partia Demokratike në këtë rast është e penalizuar kryesore deri në këtë moment të pretendës së dhënë nga prokuroria. Nëse Partia Demokratike do dalim aty ku tha mentori që është për përfitime politike apo për përfitime financiare. Ka ndodhur apo s'ka ndodhur? Pra, ta ndajmë, a e bëri babalja me Alizotin për përfitimet financiare për vetën e vetë dhe përdori politikën, apo të dy palët e përdorën njëri tjetrin dhe se cili si pas përfitimit vetë, dikush financiar dhe dikush për përfitim politik. Por, unë nuk marë pjesën as babales dhe as Alizotin në këtë histori, pra që kohë sa bëjnë një analizë politike. Dhe dhe sa bëjnë një analizë politike, pra që kohë sa Partia Demokratike nuk thot që ne mund të jemi mashtruar nga dy personat, por përkundrazi vazhdojnë t'jenë në t'jitë linjë me ta, do thot që linja e pretensës për përfitim politik nga ana e Partisë Demokratike vazhdojnë. Dhe në këtë rast, ky është modeli se si opozita, se si Partia Demokratike, se si aleatët e saj dhe vetë kryetari Partisë Demokratike, zotë Lulzim Basha, po e bëjnë opozitën në Shqipëri, nëpërmjet gjërave të rreme, të fabrikuara, të sajuara, për të sulmuar mazhuransë. Po këtë se dim akoma pra. Mi pra, për këtë, ne po flasim, për këtë duhet ta kemi fjalën në fundin e këtij moment. Si? Dhe prandaj e ndava që fillim. Po pra. E ndava nisur, pra, po e marrim si të mirëqen pretendën, sepse prandaj jemi mbledhur apo. Dakor pra, nëse marrim mirëqen pretendën, Fredi ka racional, do të thonë gjithë logjikën e ka racionale deri në këtë moment, po ta gjykosh nga jashtë, por unë dhe ekuilibrin politik në kuptimin e
e goditjes, se ai ka interes që ta godasi politikisht fakt kundërshtarin në këtë rast. Pra po mundohet që ndaj çfarë është politike dhe çfarë është juridike në këtë sens. Qartë. Dhe ai Fredi çalon vetëm te një moment, çalon në thojza te kur thotë që përfitimi si do ishte përfitimi. Domethënë në rastin konkret duket që palët kanë dashur ta përdorin njëra tjetrën. Tani, se ku shkon kjo dhe se sa shkon kjo, është një histori që duhet parë. Mua më bën shumë të kujtim që e pyeta sot zotin Saljani kur e kisha në intervistë, sepse ato që tha avokati e shprehu dhe zoti Saljani, ndau palët. Pra janë ata, jemi dhe ne. Në momentin që janë ata, ka një lloj të lë një lloj tingulli të keq. Lutem, do e mbash vetëm një sekond, meqense e kemi shkëput një moment të Saljanit pikërisht në Top Talk sot, e ndjekim dhe kthehemi me Dyrnjan prapë. Nuk është surprizuese, pa diskutim që këta prokurorët e sotëm janë të dy pjesë drejtësisë vjetër dhe të dy pakaluarve tingun. Jam i bindur për të gjithë provat që ne disponojmë dhe që do t'i bëjmë publike, që nuk e kalojnë vetë tingun as këta, pa diskutim që është një ditë e zezë për drejtësinë në për shkak sepse është përdorur intriga, pabesi, tradhi, transformimi të vërtetës dhe sejimi në çështje për të mos vendosur drejtësi, por për të varrosur drejtësi dhe për të bërë pa drejtësi në kurrist në fakt në këtë rast tonën timen edhe të gazetarit Jedmir Oldashi që është marrë me këtë çështje, po unë nuk i njoh kurrë më përpara as Albert Veliu dhe as Alfred Alizotin. Kur këta njerëz nuk kemi përsëruar kurrë? Alfred Alizotin kurrë, ndërkohë që po themi Albert Veliu të njohur si Babalia e kam takuar për të dhënë garanci që ne do të publikojmë një skandal të madh ku ishte i përfshir vllai i ministrit të Brendshëm. Kështu që në këtë kuptim jo vetëm që e kam takuar, por edhe kemi ndihmuar me familjen e vet kur u kërcënua. Si e morët këtë vendim? Me kosto kaq të madhe politike për një parti opozitare, siç është Partia Demokratike. Jo, nuk është se morëm vetëm fjalën e këtij. Ne verifikuam. Pra ku e bazuat? Ja po e them. Ne verifikuam që Albert Veliu kishte bërë burg së bashku me Agron Xhafaj dhe kishin punuar si pjesë të njëjtit grup. Unë personalisht kam bërë komunikimet e ti të shpeshta me Agron Xhafaj, dhe këto nuk i kanë vetëm unë tani me, ka dhe prokuroria si komunikime në tabulatët telefonike. I konfirmon Babalia këto që themi konfirmon zyrtarisht tani me tabulatët telefonike. Pra janë tabulatët telefonike që i disponon prokuroria, i disponojmë dhe ne. Komunikimet të shpeshta me njëri tjetërin. Pra, dy gjëra, ditë e zezë për drejtësinë dhe këta janë nuk kanë kaluar vettingun në drejtësinë e vjetër. Unë mendoj që këta dy personazhe kanë dashur të bëjnë biznes. E dyta që Saljani dhe Oldashi janë ata të cilët po goditen për të varrosur historinë. Dhe këtu nuk përmendet Babalia dhe Alizoti. Ne jemi të gjithë në perceptime dhe duhet jemi të kujdesshëm sepse kjo është një çështje në gjykim, edhe duhet do bëjmë gabim nëse do dalim konkluzione, por ajo që të lë përshtypjen është që këta dy personazhe duket që janë futur për një qëllim përfitimi këtu në këtë rast. Flas për Babalia dhe Alizoti. Alizoti. Rrugës diçka ka ndryshuar. Dhe kur njëra nga palët, pra ata janë njerëz që janë marrë me gjëra të palishme, nuhasin kur diçka nuk shkon siç duhet në një pazar, në një biznes të palishëm, po themi. Diçka aty ka ndryshuar dhe Alizoti ndryshon qendrim. Pika e kontaktit nuk është Alizoti. Është e vërtet kjo gjë, është Babalia. Babalia, rreth Babalës rrotullohet gjithë historia. Babalia është pika e kontaktit me Alizotin, Babalia është me Saljanin, pastaj se çfarë flitet midis të treve dhe se si kompromisi arrihet ose s'arrihet, për çfarë do lloj kompromisi, qoftë edhe ai i vërteti, pra kompromisi që qëndron ky video audio për gjim dhe që Partia Demokratike do ta denoncoj, por është Babalia personi midis cilit rrotullohet gjithë kjo historia. Babalia është pika kyç, është passwordi i kësaj ngjarje. Alizoti është një njerëz që kupton që në një moment caktuar nuk çekan këto paratë që duhet marrën. Dhe çfarë bën? Bën një kompromis tjetër. A është ky kompromis në dëm të kujt? Këtë nuk dita them, sepse është një pikpyetje që mund marrë shumë përgjigje. Por duket qartë që midis Babalës dhe Alizotit është prishur diçka. Është prishur një marrëdhënie. Dhe kjo marrëdhënie që është prishur krijon pastaj disbalancën e logjikës. Sa i përket roleve dhe qëllimit, të pakton Prokuroria e Tiranës sot në leximin e pretensës së saj ka bërë një ndarje të katër personazheve, të katër pandehurve. Dhe sipas prokurorisë, paktën në pretensën e lexuar sot, Fredi Alizoti dhe Babalia janë futur në këtë histori për përfitim financiar. Për ato 200.000 euro që pretendon
Dhe ata kanë dhe dënimet më të rënda. Tjenë ofruar nga ish-deputeti Saljani. Ndërkohë që Albert Veliu, përveç përfitimit financiar, si pas prokurorisë, kërkonte edhe ta përdorte këtë histori për përfitimin e azilit politik jashtë vendit për vetë dhe familjen e tij. Ndërkohë që për ish-deputetin Saljani dhe për gazetarin Oldashi, pretendohet si pas prokurorisë që qëllimi i tyre, duke cilësuar organizator në fakt të gjithë kësaj çështje ish-deputetin, pretendohet se ishte goditja e ish-ministrit brendshëm. Tani, e rëndësishme shumë në këtë pikë... Këtë e thot pretenca e prokurorisë. Këtë e thot prokuroria. E rëndësishme shumë, në bindjen time, gjithmonë në këtë moment, është aftësia e prokurorisë, aftësia bindëse e prokurorisë, për gjithë ato çka prezantoj sot për gjykatës. Duhet kemi parasysh, duke u referuar pak edhe materialit pretencës, ku prova më strumbullar rreth gjithë shkaje, dhe këtë mund të thot dhe avokati që është këtu, është dëshmia e Fredi Alizotit. Është dëshmia e Fredi Alizotit, i cili ka pranuar edhe në hetim, edhe në gjykim, ka pranuar që është ai autori i inskenimit zërit, i aktrimit të zërit. Ndërkohë që nga ana tjetër, edhe jurisprudenca e një, po dhe në momentin që jepet një dënim përfundimtar për çfarë lloj çështje, gjithmonë shikohet dhe është një nga kriteret edhe personaliteti i personit dhe e njëjta gjë ndodh edhe me dëshmitarët në fakt. Gjithmonë është i rëndësishëm shumë personaliteti i dëshmitarit. Për besueshmërinë e tyre. Për të krijuar një panoramë apo një kornizë për besueshmërinë e tij. Dhe në rastin e Fredi Alizotit, kemi një person në fakt me precedent penal, një person të dënuar më herët dhe një person që nuk e di sa bindës mund të rezultojë qoftë për prokurorinë dhe qoftë për gjykatën. Në anën tjetër, avokati, në histori të tilla nuk merr dot profesorët. Do të thënë, në histori të tilla janë pikërisht ka njerëz të cilët prokurorët sot Alizoti profesor është një fush. Prokurorët ka profesorët e vet. Dakor, po ai është profesor, mos e di. Atëherë merr këtë lloj profesorësh. Tu është profesore. Alban, prokurorët sot pretenduan në kryqëzim provash. Madje prokurori Kol Hysena i përmendi edhe një term britanik për kryqëzimin e provave. Ndërkohë që veç sa i prove, është edhe akte ekspertimi që realisht nuk bën një ndarje ndasi... Të sakt, nëse po, është i kia po i ati zëri. është i kategorisë po jo ndoshta, dhe pasaj janë përdorur shumë nga prokuroria dhe dhjetra apo edhe qindra biseda telefonike, përgjime telefonike, dhe ajo që ka bie në fakt në sy, është, nuk e di, duhet gjithë dhe faqen tashmë këtu në material, ku janë shumë se 10 biseda, ku prokuroria vetë në pretencë thot që dyshohet, pra jep një bisedë telefonike dhe në klapa dyshohet që është Fredi Alizoti, ose dyshohet që është Albert Veliu. Dhe gjithë çështja është kur edhe prokuroria vetë është akoma në dyshim. Nuk ka një konkluzion taksativ që këtu është Armandi apo këtu është mentori apo Arseni. Shikoj, Albert Veliu ka përdorur mbi 10 numra gjatë harkut kohor që ka hetuar prokuroria. Dhe më fal, Fredi Alizoti. Më fal, lutem, sa për ta mbyllur. Dhe ajo që un them, un nuk po vën dyshim punën e prokurorisë apo vërtetësinë e gjithë kësaj pune, por detyra kryesore, bara e provës në këtë mes është e prokurorisë. Dhe ashtu si kjo çështje shkaktoi një tërmet politik, për shkak të gjithë aktorëve të përfshirë në të dhe gjithë situatave që krijoi, patjetër që meriton një provim, po themi, katërcipror dhe për te ashtu si shprehen juristët. Kjo pretendë deri tani për te dyshon që mund të jetë katërcipror. Dyshimi të arsyeshëm. Jo, un po them që prokuroria duhet të jetë në gjykimin tënd, dhe që ke ndjekur, është e mbështetur apo nuk është e mbështetur në këtë rast prokuroria? Po, jo, apo, nuk dua, qalon? Jo, dua të shmangim një gjykim i përfundimtar tënd në lidhje me këtë. Pak në këtë fazë. Vetëm një sekond dua të kthehem te avokati. Në intervistën që Saljani bëri me Dyrnjan sot në Top Talk, tha në një moment dhe e dëgjuam dhe tani një pjesë të saj, që praktikisht edhe prokuroria vet administron biseda, përgjime telefonike me dhjetra që Alizoti ka me oficerët e policisë e tjere tjerë, drejtues qargu, ka që Babalja ka me Agron Xhafën dhe apo Geron Xhafën, dhe nuk ka një të vetme me mua. Nuk ka asnjë, e ka pranuar dhe vetë Alizotin gjykim që unë nuk kam pasur asnjë komunikim me Ervin Saljani. Pra,
që këtu bie poshtë bashkëpunimi. Si mund të bashkëpunosh? Por ekzistojnë, si mund të bashkëpunosh me një njerëz që as nuk e ke takuar ndonjëherë, as nuk e komunikuar ndonjëherë? Babalia thotë jo, përkundrazi duhet të thotë diçka. Ka komunikim me Saljanin. Babalia ka komunikim me Saljanin. Po duhet të ketë dalë Zoti. Po kjo është Zoti sepse Ali Zoti pretendon që është në dieni të gjitha këtyre bisedave. Por patjetër që duhet të ketë, që të ketë bashkëpunim, sepse 200 mijë euro nuk janë provuar në asnjë çështje të gjykim. Përkundrazi del që Ali Zoti ka komunikime me Tavlan Ballën. Momentin që ka komunikime, ka telefonata, sepse prokuroria këtu e nis, këtu e flet për indicie, sepse i referohet disa telefonatave që Albert Veliu i ka bërë Ervin Saljanin, por që nuk vërtetohet janë telefonata apo janë thjesht zile, sepse në tabulate koha pra 7 sekonda, 8 sekonda del edhe kur është vetëm thirrje, prap pa u hapur telefon. Po ndërkohë me Agron Xhafën janë telefonata. Me Agron Xhafën janë telefonata sepse janë vërtetuar nga audiopërgjimi dhe këto janë vërtetuar dhe nga akti ekspertimi që është nga cili audiopërgjim. Nga ky që ne po diskutojmë. Nga ky që ne po diskutojmë. Nëse është i vërtetë se këto telefonata janë regjistruar me kamerë. Në tabulate është e vërtetuar që janë biseda të Babalis me Agron Xhafën. Është vërtetuar dhe pronësia e numrave, që njëri numër është i Albert Veliu dhe tjetri është i Agron Xhafën. Dhe që janë biseda apo janë zile dhe ato? Ato dalin me sekonda, por ndërkohë ajo atëherë pse me Saljanin këto sekonda quhen zile? Sepse me Saljanin nuk e ka regjistruar quhen biseda. Saljani nuk i ka filmuar, këto janë filmuar në kohë reale kur Albert Veliu e merrte Agron Xhafën. Është filmuar telefonata dhe përputhet filmimi, përputhet dhe me tabulatët. Pra koha shënohet tabulatën, ndërkohë që telefonata del në audiopërgjim dhe kjo është me akt ekspertimi. Kur nisesh për shembull që të fusesh dikon kurth, do të thotë ky është një skenar tani që është hipotetik, se tani po futemi në hipotezë. Nëse unë do nisem që ti bëj fjala vjen, mfal Fred, të drejtoj me Fredit një kurth, do e marr sa herë telefonun përpara. Do kemi ca kontakte bash, bam bum bam bum. Qose ja po marr këtë hipotezë. Që ta ngrofësh historinë. Që ta ngrof pak situatën. Pastaj ndodh kjo pjesa tjetër. Pra po të fillosh me skenari përmban të gjitha këto. Jo, po kjo tregon që kanë pasur njohje. Albert Veliu ka pasur njohje. Ka pasur njohje. Ka pasur njohje. Sepse nga biseda telefonike, ajo është pranuar dhe ka kallëzimi që ka bërë Agron Xhafa që ka pasur njohje me Albert Veliu. Që unë telefonoj Fredin, s'është ndonjë problem. Se çfarë flasum me Fredin është problemi. Po çfarë bëjmë? Dhe çfarë bëjmë është problemi. Folura në telefon është pranuar dhe nga vetë Agron Xhafa. Dhe juve that që Fredi Ali Zotit çdon në thënien e tij. Se njëherë ka thënë kështu, njëherë ka thënë ashtu. Nëse prokuroria është pal me Fredi Ali Zotin, siç ju aludon. Patjetër është dhe policia dhe prokuroria. Do ta kishte instruktuar që mos gabonte ky zotëria, jo që të gabonte, se prokuroria nuk është tani dalin prapë te teoria e profesorit. Mund dali keq prokuroria. Dalin prapë te teoria e profesorit. Fredi Ali Zoti është një njerëz që gjysmën e telefonatave është në gjendje të dehur. Tani kjo është gjë e tjera. Këtë e kanë pronuar të dëshmitarët që kanë qenë oficerët policisë. Un them kështu, tani kur është i dhëruar profesori se sa herë ti shtosh një njeriu që ka probleme vese, gjëra mund të gjesh 100 cente për ta justifikuar. Edhe një fund, edhe një oficer të policisë si shef. Një pyetje të fundit kam për avokatin dhe duhet të shpërndaj bisedën te peza dhe te mentori pastaj. Po, unë një para pyetje, çështja është a bashkëpunon prokuroria me Fredi Ali Zotin apo s'bashkëpunon? Tani nëse bashkëpunon me çdo bashkëpunëtor. Jo, jo, nisë Fredi Ali Zotin. Për të për ndryshuar versionin prokuroria me Fredi Ali Zotin, jo Fredi Ali Zotin me prokurinë. Ska sikte bashkëpunon prokuroria se ka pandehur. Prokuroria ka për detyrë të bashkëpunojë. Në këtë rast e ka. Po bëj si provokim ose pala tjetër mendon që prokuroria e ka marrë këtë njeriu dhe ka instruktuar. Po instrukton që të nxjerrit pafaqe një palë tjetër. Ky është bashkëpunim, ky është manipulim. Bravo. Atë të zbulojë një vepër penale. Prokuroria qëllimisht në mënyrë kriminale Fredi Ali Zotin, kjo është pyetja. Fredi Ali Zotin. Nëse prokuroria ka arritur deri në këtë pikë, atëherë ne kemi një problem shumë të madh me shtetin. Fredi Ali Zotin ka manipuluar dhe prokuroria, kur më shumë ka manipuluar policia shtetit. Policia e shtetit. E ka manipuluar policia shtetit. Janë pranuar gjykim që janë dhënë pagesa. Prokurorët janë leshko në këtë punë tani. Çfarë bën prokurorët? Po si çfarë do bëjnë? Po çfarë do bëjnë? E di gjithë Shqipëria që pas ka manipuluar policia dhe se di prokuroria këtë. Referohem, Fred, me njerë dukaloj, vetëm për i referohem edhe njerë intervistës Saljanit sot në Top Talk. Thot në një moment, ne verifikimi që bëm ne, pra garancit që kishim për këtë material, që ky ishte autentik, ishte që kanë qenë burg. Ishte që ata të dy kanë qenë burg bashkë. Po si, që do me thënë kjo, asgjë? Ka qenë dhe telefonata, ishte bërë dhe telefonata midis Albert Veliu dhe Agron Xhafës. Cila telefonata? Telefonata që ka bërë për të lënë takimin, sepse Albert Veliu ka lënë një takim me Agron Xhafën, ditën që është shkuar në Vlorë, është shkuar mbas një takimi, nuk është shkuar rastësisht.
Po pra, po, telefonata është nga... Do më dhënë, gjithë hipoteza që po ngrihet është që inskenimi është me Alizotin, gjatë gjithë kohës. Saljani dhe Partia Demokratike, këtë material, si e vërtetonin që ishte autentik këtë po pyes? Partia Demokratike nuk ka laborator, ne këtë pyetje kemi bërë dhe në gjykimë, ka laborator, nuk ka laborator, nuk ka bërë akt ekspertimi, kanë qenë një sër rrethanash, njoja ti në Burg, pra njoja mes Albert Veliu dhe Agron Xhafës, kur ka qenë në Burg në Itali, ka qenë pjesa tjetër që ka pasur një sër telefonatash, ka qenë gazetari Oldashi që ka kryer investigimin, që dilte garant për këtë histori. Që dilte garant për këtë histori, pra ka pasur një sër elementësh që e kanë bërë Partinë Demokratike që të ngrihte këto dyshime dhe ta transmetonte audio përgjimin, sepse Partia Demokratike nuk bën akte ekspertimi që të vërtetoj zëri i kujt është në audio përgjim. Gjitha këto e çuan bindje për më tepër që Geron Xhafa kishte një dënim të mëparshëm për trafikim të lëndëve narkotike. Nuk kishte një risi. Dhe fakti që sot ai po vuan atë dënim tregon që nuk është kaq i pastër edhe në këtë histori. Dhe ndodhi pikërisht në periudhën që në Vlorë përfitej për trafikim narkotikësh. Kështu ka nisur investigimi. Investigimi nuk ka nisur posaçërisht për Geron Xhafa. Ne kemi pretendë, nuk e ka. Ai mund të jetë dënuar edhe për terrorizëm, nuk do të thotë që nuk ka nisur investigimi gazetari Oldashi, që investigimi nuk ka nisur për Geron Xhafën, por ka nisur për trafikimin e lëndëve narkotike në Vlorë. Dhe Geron Xhafa ka dalë nga Albert Veliu gjatë investigimit. Edmir Oldashi nuk po bënte, pra nuk ishte nisur për, nuk ishte nisur për këtë histori që fillim këtë histori i doli në investigim. Ishte nisur për trafikimin e narkotikëve që në atë kohë përflitej nga të gjitha mediat dhe ndërkombëtarisht. Mirë, ndërpresim këtu Fred, do të kërkoj shumë dije se nis pjesën e dytë menjëherë me ty. Publicitet, rikthehemi. Pjesën e dytë të Top Show-t, siç e thash edhe në fillim, është rikthyer vëmendja e mediave dhe natyrisht dhe opinionit publik tek çështja Babale, e cila u bë një nga çështjet më të bujshme të vitit 2018 dhe pikërisht për arsyeën se prokuroria sot dha pretencën për katër të akuzuarit, për ish deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saljani, për gazetarin Jetmir Oldashi, për Fredi Alizotin dhe për vet Albert Veliun apo Babalen, siç e njohin me novkën e tij. Po diskutonim në pjesë të parë disa elemente të asaj të pretencës të prokurorisë, a është e qëndrueshme apo s'është e qëndrueshme, apo mundohen ta ndajnë veten e tyre Saljani dhe Oldashi nga pjesa tjetër, nga Alizoti dhe nga Babalia. Dhe në këtë diskutim jemi për t'ia dhënë fjalën Fred Pezës. Po diskutonim në lidhje me atë çfarë pretenca nxorri zyrtarisht. Dhe tha që ka fabrikim provash të rreme për përfitim monetar dhe politik. Për sa i përket elementit të përfitimit monetar, pra e gjithë lokomotiva e akuzës së prokurorisë e deklaruar sonë pretenca ecën mbi dy shina. Mbi shinën e fabrikimit për qëllime përfitimi monetar dhe një për përfitimin e politik. Për sa i përket pjesës për përfitimin monetar, kuptohet që bëhet fjalë për Babalen dhe Alizotin, dhe kolegët e kronikës po e qartësojnë dhe po e trajtojnë shumë mirë këtë element, si gazetari vjetër kronike, instikti më bën të them tre detaje që të shkoj ke çështja politike. E para, në të gjitha nga dosja që kam unë, nuk ka asnjë përgjim telefonik më shumë se sa 30 sekonda, çfarë e bën të dyshimt të gjithë historinë e telefonatave. E dyta, nuk janë njohur në Burg Geron Xhafa me Babalen, por nuk janë njohur në Burg, sepse po të kishin njohur në Burg, s'kishin pse të rikthente Agron Xhafa përsëri në Burg. S'ka qenë në Burg. Ka qenë i ndaluar, i lejuar, siç e kanë thënë mediat gjithë. Dhe e treta, çështjen në në fakt kanë qenë në të njëjtin grup. Babalia ka bërë Burg, ndërsa kjo ka shtuar. Kjo është versioni që ka treguar Babalia. Po. Por e vërteta ka gjithmonë dy anë dhe ne nuk e dimë të vërtetën, pra kjo sa pala tjetër nuk është shprehur për versionin e vet në këtë pikë. Dhe e treta është që ka qenë Babalia që ka shkuar fillimisht tek Hadarmataj, nëse mbani mend. Ëh, do të thënë, tu ka filluar historia. Dhe ka qenë shefi i shefi i shikut. Jo. Ka bërë një ka bërë vetëm ndërhyre. Ktu është trashur më shumë historia, është përfshirë edhe shërbimi informativ shtetëror. Pikërisht pra. Dhe ka hyr edhe shefi shërbimi informativ shtetëror dhe në gjithë ato gjëra
i thash këto për të thënë që nuk ka qoftë një provë të vetme, nuk marr përsëri në broja skënd, por nuk ka paktën as ndosje dhe s'është ndërim sot që Geront Xhafa ka bërë konkretisht këtë gjë në aspektin për cilin akuzohet apo Babalja mendonte se do bënte bashkëmit. Dhe kjo është një ran. Për sa i përket aspektit të përdorimit politik, ka qenë qenë fillim për përdorim politik. Mbani mend në Gjenezë, ka qenë zoti Fatmir Xhafa ministri i Brendshëm. Dhe sulmet e gjitha të Partisë Demokratike kanë qenë kundër Fatmir Xhafës, sepse ishin vijim i sulmet të një ministri të tjetër të Brendshëm të mëparshëm për të krijuar psikozën dhe idenë që Partia Socialiste dhe ministra e saj të Brendshëm këtu bëjnë vetëm namë. Dhe e dyta, të lutem, mos dënuar sa, jo, mos ta hedhim kështu sikur. Të lutem. Nuk të kam ndërpres. Të lutem, më le të mbaroj, vazhdo të pisa burrat. Nuk të ndërpres asnjëherë. Jo, nuk ka lidhje me ndërprerje, kjo është tani, vërtetë. Për sa i përket pjesës së Fatmir Xhafës, kur ishte ministri i Brendshëm, tham, ishte e gjitha një sulm për përfitime politike nga ana e Partisë Demokratike dhe opozitës dhe kjo vërtetohet me këtë që thash, por edhe me gjithë linjën e sjelljes, po ta rikthejmë në vëmendje. Dhe ishte e sinkronizuar dhe harmonizuar kjo gjë, edhe me veprimet e presidentit të Republikës më mbrapa, i cili nuk pranonte të dekretonte ministrin pasardhës për të krijuar këtë psikozën e krizës politike në drejtimin e Ministrisë Brendshme nga ana e Partisë Socialiste. Çfarë? Ky sinkronizim duket edhe sot, po të shikosh deklaratat edhe të Monika Kryemadhit, edhe të Lulzim Bashës, janë motamo sikur janë shkruar nga njërit dorë, me të njëjtat fjali, me të njëjtat emra të përdorur. Dhe mbi të gjitha, përdorimi politik është tek fakti që sot Partia Demokratike në moment Lulzim Bashës ka bërë një gjë të turpshme. Ka bërë një sulm personal mbi prokurorët me emra dhe mbi emra, duke pasur prokurorët çështjes. Prokurorët çështjes, gjë që nuk ndodh kurrë në një parti politike dhe kjo e tregon. Kjo e tregon. Kjo e tregon. Kjo e tregon. Nuk është kjo sepse një nga argumentat tjetër është mbaroi një sekond. Dhe argumenti është se një nga prokurorët e kësaj çështje, një nga prokurorët e kësaj çështje është edhe prokuror i çështjes ndaj Lulzim Bashës për çështjen e parave të lobimit me parat ruse që është ende në hetim. Dhe kjo tregon që gjitha ka qenë për përdorim politik kundër drejtësisë, sepse Fatmir Xhafa përveç se ministri i Brendshëm ka qenë edhe njëri politik që drejtoi reformën drejtësi. Sot po bëhet për të sulmuar prokurorinë dhe emrat e përveçëm për arsye se duan ta heqin besimin e publikut tek drejtësia dhe mbi të gjitha, nëse Partia Demokratike është me drejtën e Zotit dhe nëse Partia Demokratike ka aq besim se ajo çfarë ajo ka denoncuar është e vërtetë, nuk ka pse bën sulme politike, por mbrojtjen e bën me prova juridike, afron të vërtetat e veta, ofron të dhënat e veta, ofron provat e pakundërshtueshme të veta që ta kuptosh, të arritur në mbushjen e mendjes së opinionit publik. Ne kemi bërë mbi 30 kërkesa dhe janë rrëzuar të gjitha nga gjykata, nga kjo gjykatë. Kështu që nuk vlen ky rast, nuk vlen. Dhe sa pra ju po e shikoni procesin të paragjykuar. Patjetër është një proces tërësisht politik. E gjithë dosja është një dosje që është bërë që e krimet e rënda. Sa herë që është politika në procesin e montuar. Dosja është një dosje që është formsuar që të masa sigurimit që është kërkuar fillim. Ky proces për masa sigurimit ka pasur 30 faqe prokuroria. Sido që të jetë përfundimi. Për njoftimin e akuzës ka pas 22 faqe, sot për pretendencën kishte 18 faqe. Çfarë do të thonë kjo për ne që vinte që situata të rëndohej, pra të shtoheshin provat, shtoheshin akuzat, situata ka ardhur në të kundërt. Sot prokuroria e rrethit ka ardhur me 18 faqe dhe është i vetmi rast që në pretendencën e prokurorisë nuk gjendet analiza e katër elementeve të figurës verës penale. Në po të lecosh pretendencën, as kush nuk e kupton se kush është ana objektive, ana subjektive, objekti, subjekti të kësaj veprë penale. Po mirë, se po thot Dynjaja, kjo është në favorin tuaj. Patjetër që është në favorin tonë. Keni një pretendencë të dobët. Patjetër që është në favorin tonë. Që gjykata mund ta rrëzojë. Po ne jemi dhe tërësisht të ndërgjeshëm. Ju tani keni problemi me prokurorët apo e keni edhe me gjykatësit? Po ne me gjykatën. Ju dyshoni dhe gjykatën. Ne kemi kërkuar një sër dëshmitarësh në këtë proces dhe një sër provash të cilat janë rrëzuar të gjitha nga gjykata. Ne kemi kërkuar me çfarë arsyetimi? Me arsyetimin, pa arsyetim ankimojeni bashkë me vendimin e formës PR. Ky është arsyetimi që e gjykata. Ne kemi kërkuar që tritej Edi Rama gjykim si personi që ka dalë pari që ka folur për një aktor në këtë dosje. Dhe Edi Rama fliste për aktor, prokuroria fliste për aktor.
Pra situata ka qenë, prokuroria ka qenë gjithmonë në linjë me kryeministrin. Dhe të gjitha këto kërkesa ne kemi kërkuar 3 herë për jashtimin e gjyqtarit të çështjes. Të 3 herët nuk është vendosur rrëzimi gjyqtarit Artan Gjermeni. 3 herë kemi kërkuar për jashtimin për probleme të tilla, sepse e para ka pasur raste të tjera që me avokatin e Jetmir Oldashit është dërhequr për arsye se kishte njohje familjare me të, ndërkohë që në të njëjtin rast këtu nuk dërhiqet sepse thotë që janë ftohur marrëdhënie familjare mes meje dhe avokatit. Se si janë ftohur, kjo nuk dihet. Por ky ka qenë argumenti gjyqtarit. Ka pasur dhe përrëzime dhe kërkesave që ne kemi konsideruar të njashme, kemi bërë përjashtime. Dhe ka ngelur procedura për shkak të faktit se nuk ka gjykatë lartë, sepse ndaj këtyre vendimeve bëhet rekurs gjykatë lartë. Sot nuk ka gjykatë lartë dhe nuk ka një vendim. Që jeni detyruar të vazhdoni gjyqin? Ne jemi detyruar të vazhdojmë gjyqin me një gjyqtar për të cilin në apel. Një gjyqtar për të cilin kemi kërkuar 3 herë përjashtime dhe nuk ka një vendim lidhje me këtë çështje. Pra kjo është situata dhe ky është sistemi i drejtësisë sot. Dhe kjo është arsyeja sepse edhe kryetari i opozitës sot ka dalë ka folur për prokurorët do të njëjtën gjuhë të përdorin edhe për gjyqtarin në rast se do marrë një vendimmarrje në bazë të kësaj dosje me këtë lloj pretendencë dhe me këtë provë. Pra procesi është i paraqyer. Procesi është sërish i paraqyer dhe është proces politik. Patjetër. Sa i takon deklaratave politike ndaj prokurorëve apo gjykatësve të dyja palët të treja? Të katra, sa duan të jenë, nuk i lënë gjë mangu njëra tjetrës. Sa herë që i vjen këtyre kur nuk u intereson gjykatës me emër, me mbi emër, me libër shpije, ku janë, ku janë. Në këtë çështje s'ka për të bërë asnjë lloj diferencimi, kanë dhënë prova. Unë nuk do doja të shkoja në përfundime qoftë për përfitim të pastër të qëllimshëm politik nga PD-ja, apo një përdorim të sistemi drejtësisë sot nga PS-ja, unë do përpiqem të shikoj, apo le të themi nga gjithë kronologjia, të përpiqemi të ngrejmë një skenar. Në fakt, çfarë ka ndodhur realisht? A është e gjithë kjo histori e kurdisur fillimisht në letër në zyrat e PD-së dhe më pas është ngritur një ekip për ta zbatuar në terren, apo dy njerëz të tjerë e kishin ideuar këtë skenar dhe erdhën ta shesin. Dhe hodhën në bursë. Po, po, po. Ankant. Unë druaj që historia ka nisur në Vlorë. Druaj, do më thënë, provat na qojnë për ta besuar këtë version. Dy personajet e historisë, Babalja dhe Fredi Alizoti, për të krijuar, duhet të kuptojmë gjë që kjo erdhi në një moment kur videot ishin bërë epidemie, në çdo media dëgjoje ka një video këtu, ka për një ministër, ka për një deputet, dhe e gjitha kjo ka frymzuar një histori të tillë që atë kurdisim, po themun tani, një përgjim dhe marrim ca para, marrin dhe në jazil edhe i lajmë të gjitha halët për një herë. Erdhën, e propozuan, në PD është pëlqyer si skenar, kanë vendosur ta... Pra është e gjitha i skenuar, po thoni jo mentor? Jo. Është e gjitha i skenuar nga Babalja, fillimisht. Tani po duhet të ndaj, nëse ka i skenu Babalja, është gjysë majtë keqës. Sepse Babalja është Babalja. Ase votojmë, ase zgjedhim, nëse është inskenuar tërsisht në një zyrë partie, kjo është rënd. Të dyja variantet del që është inskenuar. Për ty është inskenuar, është inskenuar. Nga pretenca prokuroris del që ka inskenuar Babalja Fredi Alizoti, jo PD-ja. Nga pretenca prokuroris. Pikërisht. Dhe ka pretenca prokuroris. Dhe prokuroria vetë. Atëherë nga hetimi dhe nga provat del që ka inskenuar Babalja Alizoti. Edhe nga vetë deklarimet Alizoti. Dhe nga vetë deklarimet. Nga anë tjetër, sigurt të marrim rastin më tepër me 200 mijë. Ta mbaroj këtë ta diskutojmë. Pra, është bërë një organizim nga dy njerëzit të cilët kanë ardhë dhe kanë kërkuar ta shesin. Kanë gjetur treg në Tiranë, Partia Demokratike ka vendosur të investohet në këtë skenar, në rastin më të mirë, me shpresën që po kap një peshk që është vllai i ministrit të brendshëm. Për të cilin nuk ishte era e parë që unë zgruaj tani, sepse nëse këtu një histori e tillë ka qenë edhe në 2002-shin, kjo është shumë e rëndësishme. Në momentin kur Partia Demokratike ka vendosur të investohet në këtë histori. S'ka bëu keq. Jo, fare. S'ka bëu keq. Nëse ka qenë bindur
që nga ana tjetër e telefonit është vajë ministri Brëndshëm ka bërë shumë mirë. Edhe unë si gazetar do ta bëja këtë gjë. Ktu fillon problemi që s'ka. Problemi nëse është kush ishte pas telefonit. E dinte pse vazhdon dhe sot që pas telefonit nuk ka qenë dikush tjetër. Nuk ka qenë vllai ministrit, por dikush tjetër që do bënte sikur. Sikur. Atëherë këtu ka një gabim. Këtë se ka thënë prokuroria një vepre penale që ka vazhduar të investohet. Tash vllai ishte ministri nga ana tjetër telefon. Gjysmën e zbatuar. Vllai bisedës nuk është zbatuar. Është vllai, ai është vllai telefon. Tani oferta shkon deri në mes. Personi ordiner, me gjithë kuptimin e fjalës, jo është profesora e këtij. Nuk konkludon rrëshfetin, pastaj ndron, kalon. Pastaj vjen oferta tjetër. Kalon nga njëri sponsor tek sponsori tjetër me shpresë. Ke sponsori tjetër. Kjo është edhe më rënd tani. Pra, sponsori tjetër është shteti. Po siç e humbi këtë doja? Mentor, bien dakord që është. Jo, bien dakord me ty unë. Jo. Po jo, jo. A bien dakord që është i skenuar se ti këtë po thua? Po, dakord pra. Unë tani po vazhdoj logjik, po vazhdoj arsyetimin. Unë të dua që ti bi dakord që është i skenuar. Ti profesor të mashtrimeve, po kjo është ti mentor. Ti profesor të mashtrimeve, nëse ti pranon, nëse ti bindesh që kjo është i skenuar, atëherë këtu kemi një gjë që nuk mund ta anashkalohet që në fillim. S'po anashkalojmë, jo. Një forcë politike, forca më e madhe e politike. Ka nisur një aksion shumë të vazhdon një forcë politike. Unë mbi një edhe një do kishte të lutem, a më lini edhe 3 minuta kohë. Unë nuk Seguria ka harxhu 25.000 euro dhe nuk ka gjetur skenim. Unë nuk po thash, nuk do të gjetë skenim, s'ka marr përgjigje. Alban, nuk ka, jo, nuk ka gjetur skenim, nuk ka gjetur, nuk ka prova për skenim fare në këtë dosje. Dhe nuk e ka bërë prokuroria që ka pasur prokuroria krime të rënda. Ata mbaroi. Është prokuroria specializuar për këtë çështje. Okay, pra nuk është zbuluar asnjë skenim, skemi sintarin në këtu në studio. Nuk dalim dot në një skenim po thot avokati, prandaj lash. Nuk jemi sigurt se ka bërë prokuroria. Ora nuk ka arritur përfundim. Unë po hedh kronologjinë e ngjarjeve. Se kush ka drejtë. Po hedh kronologjinë e ngjarjeve. Mentori personi që erdhi në Tiranë, atëherë ju më bindni mua që ishte Saljani që zbuloi Fredi Alizotin në Vlorë, duke investiguar trafikun e drogës, nuk ka zbuluar, as Saljani, e ka zbuluar gazetari Oldashi. Jo, ka qenë Fredi Alizoti që ka trafiku do ofruar. Jo Fredi Alizoti, trafikun e drogës Vlorë, gazetari Oldashi ka shkuar për të investiguar trafikun e drogës, duke hetuar trafikun e drogës në anatolin ballkanik. Jo, edhe fabula, edhe një herë fabula është e tillë, trafiku i drogës ishte në Vlorë dhe kjo pranohet nga të gjithë. Gazetari Oldashi ka shkuar për të investiguar. Po problemi është që personi që ju përgjuat, doli që nuk merresh me trafik pra, se s'na ka ndarë prova gjithë tani. Si doli që nuk është marrë me trafik? Po nuk merresh. Vetë drejtuesi i prokurorisë krimeve të rënda nga ditë nga policia. Atëherë ju jeni autorizuar të më jepni përgjigje? Mund t'ja përgjigje që dhe vetë. Babalja në PD edhe apo shkoi PD-ja ke babalja në Vlorë. Edhe vetë kreu i krimeve të rënda Besimaj Dermata në atkohë s'kishte besim te policia shtetit dhe prandaj u drejtua shishit për këtë hetim. Tani, ai këtë që s'bëri dot shishit do bënte jetë rëndësish. Tash po ti s'pate kuraja ta dëgjosh që Babalja me një ofertë në dorë nga sponsori PD, shkoi ke sponsori policia shtetit dhe PD-ja mos Saljani... i ngatro personazhet. Ishte Alizoti që shkoi nga PD-ja tek policia X, shtetit. X, Babalja nga PD-ja i në Kosovë. Janë në njëjtë gjë. Jo, fabula mos i ndërpres, si u ndërprem boll. Pra, kemi futjen e policisë së shtetit në lojë, që është edhe më keq se sa futja e PD-s. Ku sërish premtime do t'japim kaq para, tani për së dyti për të thënë ti që ata të parët më dhanë para. Ky dëshmitar është një zero me gjufk dhe në asnjë vend nuk e marrin për sërish. Nëse do t'i duhet ta çosh deri në fund, aty du t'vin të përfshirë në një tjetër konspiracion edhe zyrtarët policisë shtetit, të cilët në vend që ta merrin ta fusin brenda atë Europin që ka inskenu, nëse do e pranojmë të tillë. Janë përfshirë një skenar tjetër që hajde ti mushi me jenë ti me oferta parashe, merë këtu e qo atje, do të kojmë shefin e madhë, do të kojmë shefin e vogël, shëndrojët policia, bëhet më alizot, sa alizoti pasaj. Taksi të rëmë. Ajo që po bje dhe akord Alban, tu me që kuptoj nga diskutimi, i kolegë, përveç avokatit, sigurisht që ka pozit tjetër, është që tu ka pas një skenim, që tu ekziston një skenim. Dhe
Ky skenimi e ka fillesën si shtamentori ke Babali, apo jo? Kështu ishte. Vetëm një minutë, Peza. Një sekondë, a mund të referohemi vetëm njëri që deklaroni skenimin është Ali Zoti. Një sekondë. Ofrohet edhe si zëri i si simuluar. Një sekondë. Bim dakord, një sekondë. Ura dakord që ka një perceptim, nuk po marrim si të vërtetë absolute. Ka një perceptim, krijohet një bindje që këtu ka një skenim. Tani, a e ka bërë skenim Babalia? Me shumë gjasë, si shta mentori. Pra, ka një iskenim. Dhe, mbi këtë iskenim, është tjerur e gjitha historia që ka arru deri sot. Po, prit pra. Në qoftë se, Ali pa. Zoti, është një personaj i pa besushum, i cili... Po, flasim për Babalen, Lëviz, një sekundë. Burimi është jo, Babalja. Pra, sepse dhe burimi... Historin tenton të shfry Ali Zoti, jo Babalja. Babalja mbron variantin. Saliani mbron variantin. Oldash mbron variantin. I vetmi që e kalon historin në të kundër të është Ali Zoti. Tani kjo Ali Zoti priste para Aktea. Kjo ishte arsyetimi apo jo? Nuk e jepun para Aktea, shkoi nga ana tjetër. Po ky njeri është i pabesueshëm. Tani mund të themi neve me një njeri të pabesueshëm që kjo është inskenuar, kjo është pyetja. Edhe një herë. Burimi nëse ka një skenar të tillë, siç e thot mentori, të improvisuar, të sajuar, ai është Babalja. Fillon nga Babalja. Babalja pretendon që ka folur me Geron apo Agron Xhafo. I sekond pra. Ai është burimi, a fillon çdo gjë aty fillon. Ashtu, po filloi çdo gjë ke Babalja. Ai ofron ta bëj përgjimin e tjerë. Bukur pra. Dhe i skenimi, nëse ekziston ose nuk ekziston, fillon dhe mbaron tek Babalja. Dhe nëse këtu ka bindje që ky është i skenim, pyetja ime është mbas gjithë kësaj historie, pse Partia Demokratike vazhdon edhe sot e kësaj dite e mban këtë flamur në dorë, ëh, sepse nuk e quan i skenim, po e quan kasus. Alban, mund japi përgjigje? Nëse Partia Demokratike vazhdon ta mbajnë në dorë, nëse do ishte i skenim edhe për Partinë Demokratike, thoshte Lezër, ne e morëm si një çështje të vërtetë. Ti e kupton shumë mirë që ky është autogol i jashtëzakonshëm. Në çfarë se mund të çfarë bëni ti është zhvëria apo jo? Një ditë pas kësaj, tani vjen ke diskutim më i bukur. Prit. Kush është më i rënd për një parti politike që pretendon të vinë nesër në pushtet? Të pranoj një autogol nga një iskenim i pistë i ndyr i ku diun etj. Babalës dhe thotë e mora për të vërtet, nuk më rezultoj, nuk në rezultoj ashtu, ok, të rigjem. A, është më mirë të pranoj një autogol spektakolar, si ky, i cili vetëm e dëmton nga pikpame politike, në përpjekje për të përfitur ose për të mos heqë dorë politike, apo të pranoj që ishte gabim, por unis nga pozitat e drejta, të vërteta, si që e ka vetë qëllimin çdo opozit në bot për të denuncuar, për të demaskuar trafikun e drogës, lidhjet e saj me politikën, e kështu me radhë. Dhe, kjo është historia gjithë. O, Ban, mund të jap një përgjigje? Jo, si profesor si PD, se unë nuk kam lidhje me PD-n, por të paktën, Fredi duhet di një gjë. Në raport me narkotrafikun, ju, opinionit publik dhe Partisë Demokratike, duhet i thoni falimderit për dës dhe ndjesë opinionin publik. Leje këtë mëmë. Folë si gazetar të një mos. Folë si gazetar. U folë si politikan. Folë si gazetar. Po mi pra. Tani që një dhe ka, tani kjo. Dhe që politikë zinë bëjmë vetë politikanët. Po jo, stash gjë, jo. Njerëzit, gjdo njeri është politikë. Për narko trafikun, për dërja, kam gjezit, dërën darë, ka bo për ditë konferenca shtimi, ju jeri talë. Mos ju shmangë të vërtetës. Ju jeri talë. Çështjes konkrete. Po bëj lojën e po. Jo, po, gana tjetër. Çështje konkrete. Po e bën. Nëse ju thoni pse e vazhdon lojën, atëherë pse u largua zoti Xhafa nga ministri i Brendshëm? Edhe një herë. Jo, mos jemi këtu, jemi këtu. A është një skenim apo përgjimit Gron Xhafa? A është një skenim apo është një skenim? Pse i unitari nuk doli skenimin e Babalës dhe përdori PD? Bravo. Po, bravo. Po kjo intereson kush e ka lënë faleminderit. Pse që kanë jemi këtu skenimi dhe e përdori PD-ja për përfitime politike. Kto që bën broj këtu orë dhe përdor bravo, shumë bukur. Ka një detaj. Pse ti nesër vi një video dhe përdorësh ti sekretari komitetit? Jo, jo. Jo, a pas keni ndryshuar se ju keni përdor plot? Absolutisht jo. E ke gabim. E ke gabim, mos fol pra edhe njëherë politikisht, fol si gazetar, lutem. Alban, ka edhe një detaj tjetër.
ditën që është ka dalë audiopërgjimi që është transmetuar nga Partia Demokratike, të nesërmen, pra brenda asaj dite, atë natë Geron Xhafa ka shkuar dhe ka bërë kallëzimin ku ka dorëzuar dhe Sidin Azeri. Të nesërmen është larguar për Itali. Qofse ky njeri ishte i pafajshëm dhe nuk kishte lidhje këtë histori, s'kishte asnjë arsye pse të largohej. Tjetra është, në fillim prokuroria kërkoi që Agron Xhafa kryej një dënim pa Agron Xhafa histori tjetër paraqitej. Tani, nga ana tjetër, ai aty ku ka vajtur nuk është pa adresë, se kam dëgjuar disa herë. Ja do të them se në qofse do të duhej ti merrej dhe një zëri, ti bëhesh një ekspertizë, besoj që është diçka e bësh me kjo aty ku ka vajtur dhe adresën e rrejë që ka. Edhe ne gjatë gjykimit kemi kërkuar që Agron Xhafa të dëshmonte gjykim edhe cilësinë e viktimës. Edhe cilësinë e viktimës ka dorëzuar origjinale. Se ta fosi ka dorëzuar prokuroria. Jo, është dorëzuar origjinale. Ai që ka xhiruar nuk është dorëzu kurrë, nuk gjendet. Atë dhe gjendet. Jo, dalë dhe gjendet. Pajisja. Zëri origjinal është dorëzuar, po prokuroria nuk ka marrë atë për akt ekspertimin, por ka marrë atë që është transmetuar nga Partia Demokratike. Diçka që mund po pra, gjithë palët mund t'i nxjerrin një kohësisht edhe të fajshëm. Nëse kjo është pa fajshëm. Më fal, Durnia, kjo është më rëndësishme në fakt se prokuroria kërkon gjithmonë mjetin autentik me të cilin është bërë. Është shuar materiali, është prova, nuk e ka, është prova bazë. Edhe akt ekspertimi është bërë mbi stilolapsi apo kompjuteri ku ka kaluar ky bazë. Stilolapsi me cilin është bërë. Është montazh, me cilin është bërë. Ka dërguar zërin origjinal. Historinë e Shqipërisë, po unë mendoj Agron Xhafa është kërkuar dhe nga prokuroria dhe nga ne që të pyetej në cilësinë e dëshmitarit dhe në cilësinë e viktimës gjykim. Gjykata e ka pranuar në fillim kur janë bërë kërkesat e ka pranuar. Në një moment dytë, pa ja kërkuar askush vetë, gjykata kryesisht ka vendosur që ta revokonte këtë vendim dhe mos të pyetej Agron Xhafa në cilësinë e viktimës dhe dëshmitarin të këtë gjykim. Dhe prokuroria në këtë moment, madje ka qenë prokurori Genc Çana, i cili ja bidhur ngrit dhe i pyeti qytetarin shnegë vendimarrje se se kërkoi askush. Kështu e gjykoi unë, do e revokoj vendimin dhe nuk do pyetet. Kjo do kishte ndodhur vetëm rastin nëse gjykata do kishte tentuar njoftimin e tij. Ankimuan të vendim ndërmjet. Po jo, se të gjithë ankimuan në vendim përfundimtar. Ankimuan gjykata e gjykata e lartë nuk do ankimuan në vendim përfundimtar. Po pra, edhe këto kushte kemi një vendimmarrje krejtësisht të çuditshme të gjyqtarit. Pra nuk kishte asnjë arsye pse revokoi, mund ta revokonte vetëm nëse do kishte tentuar njoftimin e tij në burg në Itali, sepse unë besoj që adresa e tij dihet. Ai është dorëzuar një burg dhe po vuan dënimin. Dhe nëse s'do ishte marrë njoftimi, atëherë mund vendosi që të lexonim deklarimet e tij. Por gjykata kryesisht e revokoi dhe vetëm lexoi dhe tha nëse keni një pyetje, bëjani avokat vetë viktimës. Si mund të pyes avokat të viktimës unë? Ideja është që mendoj që nuk duhet bijem në kurthin e interpretimit ligjor të çështjes sepse ka aq shumë kleçka saqë mund të gabosh duke e nxjerrë edhe të fajshëm edhe të pafajshëm çdo person në këtë rast. Pra, kjo është një gjë që çmon gjykata dhe ne duhet presim vendimin e gjykatës. Po, avokati është drejtën e tij ti thot të gjitha ato elemente të cilët ati këtu moralisht dhe me fjalë publikisht na atakon që gjykojmë një parti politike, a bëri mirë që e përdori politikisht këtë gjë apo jo? Dhe mbi ç'bazë e përdori? Nëse opozita përdor një arsye të fortë, të besueshme dhe qëndrueshme, politikisht nuk ka asgjë të keqe. Po nëse opozita përdor diçka qoftë dhe minimalisht të dyshimt në raport me efektin që prodhon, këtu ka një problem shumë të madh. Dhe faktet që janë nuk të bindin që opozita ishte besueshmërisht dhe verbërisht korrekte me këtë që ka ndodhur. Për shkak personit, për shkak të rrethanave që ka ardhur për gjimi, për shkak shumë gjërave të tjera, për shkak të interesit të momentit, pra të gjitha këto ne i kuptojmë. Dhe ne na çon kjo në 30 vite. Demokraci në Shqipëri, në politikën shqiptare, i dhen akuza me lecim më të madhe. Absolutisht e po, më. Kështu që besoj që dhe në këtë rast, do më dhënë, si kur ta marim të mirë që këtë që përthua, ishte brënda lecisë e edhjes akuzës. E hodhe akuzën, tani do mbash dhe koston, se kjo është qështja. Pra, do dalësh me një akuzë të fort, do marrësh benefitet e akuzës fort që ofse të funksionon, por ama do marrësh edhe koston që ofse të funksionon. Po, opozita nuk është prokurori, jo për çdo denoncim duhet të ketë prova. Ne po flasim vetëm politikisht. Në këtë mënyrë, nëse do veprohet siç po veprohet të rastin, bie që për çdo denoncim do ketë edhe një kallëzim trem nga pas. Shikoj, këtu bëhet fjalë për individ, nuk bëhet fjalë vetëm për politikën me politikën. Flasim dy ministër për nivel ministri i brendshëm. Këtu po flasim për nivel ministri i brendshëm që ishte për një individ që ishte ministri. Politikisht që vinte pas një ministri brendshëm që ishte larguar për çështjen e narkotrafikut. Ministri ja u gabo Geroni, jo Fatmiri.
Kështu që dakord, pra, po cënimi i imazhit është për fatmirin. Cënimi ka bërë Geronin, jo fatmirin. Cënimi i imazhit më ndonë për fatmirin, se Geronin nuk ishte që imazhit që të fënojë. Cënimin e ka bërë Geronin. Ja, s'ka. Politikisht, përfitimin do ta kishte Partia Demokratike. Në rast, përfitimin e mori për dhe se iku fatmirin. Investimin e bëri Partia Demokratike dhe koston duhet ta marri Partia Demokratike në qofë se ka koston. Qështja, do t'ishte qartësisht e vërtet, investimi i PD-s do të ishte absolutisht i arsyeshëm. Jo, jo, po këtë po po them. Është njësoj si me rastin e Shukriut. Po video e Shukriu, edhe ke Shukriu, materiali original, më çrësi ka, mos ka, ajo ishte e vërtet dhe benefiti politik, çfarë përfiton çfarë. Implikimi i opozitës aty për ta shfrytzuar politikisht është absolutisht i arsyeshëm dhe do ishte budallëk mos implikohej. Në qoftë se është i besueshëm. Më më ishte ajo Dibrës, nuk ishte. Jo, jo, po flasë për në rastin për cilin po flasim, nëse ka patur indicje të besushme që ne jemi duke ndjekur këte budalin i cili do na çojë ke vllai i ministrit, normalisht do të ndjekim, sepse edhe njerë nuk dhe ishte rektori Universitetit Vlorës e që do e çonë të ke trafikanti. Mentor, kjo ka qënë. Në momentin kur je futur dhe i mes rrugës, duhet të ashtë nuk është naive ajo situatë. Ajo nuk është naive ajo situatë. Duhet analizosh me qëfar njerës është kombashkunon dhe qëfar kemë brapa. Gjithë për dëja shkonë në mënyrë naive pas një personajit dyshimt. Si me qëfar bazë logike, Partia Demokratike, partia më e madhe që nëse do vinë në pushtet, shkon pas një personazhi në mënyrë naive pa e ditur se kush është ai. Ka qenë investigim nga gazetari Yoldaçi. Do të shkoj policia masi u bin që ishte mashtrues mas aty. Shkoj policia mos federalizot. Bin dakord, bin dakord, deri tani kemi rënë dakord për një gjë të gjithë. Që e gjitha është një inskenim. E nisur nga një inskenim, nga një personazh. Po marrim mendimin e Fredit. Po pra, është inskenim. Është i përcaktuar. Dhe duke qenë se është një inskenim, do thotë është një çështje fake. Dhe e gjithë kauza e opozitës e ngritur mbi një çështje fake është fake. Dhe kjo e rrëzon përfundimisht të gjithë pjesën morale të aksionit politik të Partisë Demokratike. Mund jo. Ajo çfarë rëndon më shumë? Mund ta çfarë rëndon? Ta shikojmë dhe kështu. Alban, në këtë rast, po jo një sekond, se ti unize nga një premisë që është premisa jote. Dhe e the për të gjithë. Alban, më lër të shkoj diku. Po prit pra, vetëm një sekond, sepse e nise nga premisa jote, jo e të gjithëve. Edhe Arseni deklaroi, për mua tha e kanë bërë ata dy, e kanë inskenuar. Por mund të ketë edhe një tjetër histori që edhe ky proces gjyqësor, edhe ai që do të vi më mbrapa, nuk ka për ta sqaruar dot kurrë nëse kjo është fake apo nuk është fake. Tani ne po diskutojmë për këtë gjë, po diskutojmë për këtë gjë. Ne po ta diskutojmë për këtë gjë. Më lër të shkaksim vazhdim në interpretim, bro. Një sekond, ne jemi këtu në këtë diskutim dhe unë e thash fjalinë e parë, ne nuk do bëjmë gjyq. Ne po bëjmë një analizë dhe nisur nga analizat tona, ne arritëm në një konkluzion përbashkët, pjesa dërmuese këtu që kemi, një çështje të inskenuar. Dhe si e tillë është fake dhe si e tillë e ngritur nga opozita si një kazus, si një aksion opozitar politik, është një çështje fake dhe një kazus fake. Për opozitën dhe, ajo arriti qëllimin. Dhe opozita Fatmir Gjava dha dorëçin. Nëse qëllimi është fake, okay, problemi është të shkoj Saljanin. Arsen, Faturat politike. Një sekond, Arsen, me që ke dërmu tre herë, unë asë herë ku ke folën ti, për respekt, më të gjatë lutë. Nëse e ka arritur qëllimin me Geronin, me bequrin e Geron Gjafës në Burg, opozita duhet të ndërpriste atje. Por fakti që opozita, jo vetëm atje, por dhe sot, në bas pretensës së prokuroris, zyrtare, për dhënien e një vendimi nga ana e organit të akuzës, vazhdon të njëjtë ligj, do të thotë që opozita vazhdon të mbroj një kazus fake. Ndoshta ka prova të tjera që ne si kemi. Dhe nisur nga kjo, ne po flasim politikisht. E dyta, opozita ka aq shumë çështje me cilat mund merret në Shqipëri dhe kundër mazhorancës, sepse jo gjithçka shkon perfekt. Ky është si qeverisë botë. Ky është një refren i njohur tani, sepse sa herë opozita ka një kazus, natyrisht që mazhoranca thotë merret me këtë ndërkohë që ka një mijë të tjera për të marrë. Ngrën një tjetër po e njëjta fjalë është, kështu që nuk është kjo është ta sqarova atë. Ajo poshtë opozita vazhdon të thotë që është pjesë e skenimit të opozita. Prandaj vazhdon opozita, por kjo është bindja juaj me këtë, është marrë mazhoranca me prokurorinë. Ne për analizën e opozitës me këtë çështje më dhe provash dhe konkluzionesh mbi të vërtetat tona, se ne nuk kemi të vërtetën e Zotit. Dhe
E dyta ishte ajo, e treta është që nëpërmjet kësaj çështje çfarë ndodh? Kjo tregon mënyrën se si bëhet politika në Shqipëri dhe opozitarizmi në Shqipëri. Ë duke marr një person dhe duke i hyr me libër shtëpie, me gjëra të thëna, pa thëna, bëra, pa bëra, etj. Vetëm e vetëm për të arritur një qëllim politik, duke denigruar, duke akuzuar, duke fyer, duke e çuar çështjen dhe është jo vetëm ky rast. Është dhe rasti po i sotëm që ishte presidenti i Republikës. Do flasim pjesën tjetër për atë. Okej, do flasim. E la. Jo, kemi atë. Pra, Fredi, po që të referohesh të bëjë opozitë, mos e vazhdo më shumë sepse në të njëjtën mënyrë u soll edhe PS-ja me gruan e atij të dashur në Elvis Roshit. Mentor. Do të thënë mentor George Bush aty që mentor, ti je dakord me këtë lloj politike? Jo, ai je dakord me këtë lloj politike? Po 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 është që jeni ju që i bëni. Kështu që ne po flasim për një çështje PS bash, flasim për një çështje ku Partia Demokratike dhe opozita e ka kalin e saj të betejës prej kaq kohë, shkaq. Kush është viktima në këtë rast? Në rast se jemi në këtë version? Ne. Publiku. Përveç desh, jo nga personazhet e historisë që flasin. Jo, s'ka asnjë viktimë. S'ka viktimë. Xhafa, nëse jemi në këtë version, Xhafa është viktima e parë, që iku, apo jo? Jo, s'është viktima, ai shkoi, ai shkoi, shkoi pak, shkoi paguaj. Për te, Xhafa ministri, jo gjithë si morale, s'është viktimë. Për po viktimë pra, jo viktimë morale, po viktimë politike. Përveç tani, doja tani besoj se do ketë një kurs të madhe, do ketë Caliani. Pale dëmtuar në proces. Tani besoj që nëse na është duke dëgjuar dikush që është çik më lart se sa Xhafa në atë kohë, është duke qeshur pasi nuk besoj që Xhafa ka ikur për shkak të Geronit. Po pse iku? Po si që ka cënuar imazhin fare, po tani hajde të japim ato më bëta të tjera, ku jeni pastaj në? Tani mos bëjmë Kasandrën kur kemi jo, kur kemi po rastin të, konkret. I bie që dhe këta kanë bashkunuar ajo, me ajo për cilën tani ajo për cilën bijem dakord është viktima politike në këtë rast, Xhafa në dorëhoqën ka gjë tjetër. Me sa duket për shkak të ca përplasjeve të brendshme politike. Leje momentor të shi. Kjo ato janë jo për shkak të Geronit, se Geroni iku në burg të mbaroi. Ditë diele me Twitter, ë, kush e mban mend? Ditë diele me Twitter. Do e vazhdojmë këtë prapë se këtë pjesë, jo, e do e mbyllim këtu, kështu që nëse ke për të thënë diçka thuaje se përndryshe do kalojmë në pjesën tjetër. Kazus fake, të cilën opozita po vazhdon ta mbrojë, tregon që është pjesë e lojës. Okej. Avokat. Nuk është fake, i vetmi element fake në gjithë të histori është Fredi Elizoti që e kalon topin sa ka njëri kran tjetër dhe kjo është i vetmi fakt fake. Gjithë dëshmia e tij është një dëshmi fake dhe mua më vjen keq që prokuroria sot te çdo lloj normaliteti solli një pretendë të bazuar vetëm në deklarimet e Fredi Elizotit, një njeri që është dënuar 4 herë me vendim formës për vendime penale, një njeri që stimulimet i ka pasur dhe në të kaluarën e tij. Pra është ky pikërisht personazhi që prokuroria ka provën e vetme. Akti i ekspertimit ka thënë nuk është fare në favor të prokurorisë, përkundrazi shkon në favor të mbrojtjes dhe të gjitha dëshmitë që kanë qenë gjykim, ato që ka kërkuar prokuroria se nes na është pranuar asnjë dëshmitar, po ashtu kanë mbajtur të njëjtin qendrim, njerëz që njihnin dhe Albert Veliun dhe Fredi Alizotin kanë arritur të dallojnë vetëm Albert Veliun audiopërgjim dhe jo Fredi Alizotin. Ledio, pra, nëse kërkoni ju ekspertizën e Fredi Alizotit, është bërë këtë ekspertiza e Fredi Elizotit. Nuk kishim ne pse kërkonim ekspertizë tjetër. Sepse babaja në lidhje me historinë e parë në provë. Për shkak se ai tronditi pavajsi duhet provoj prokuroria fajsi. Ne kemi parë që në dosje, të gjitha provat që ndodhin në dosje, asnjë nuk sjell përgjegjësi për Zonianin dhe për Etin Tash. Është ajo që po thoni ju. Po thot Denisi. Thuaj edhe një herë Denis, lutem që të mos bëjmë logjika të çon në këtë rast në interpretimin politik. Qofse Fredi Elizotit do ishte do i qëndronte versionit parë, bashkëpunimit me Babalen dhe do i qëndronin linjës parë, do ishte sot dëshmitari më i fortë, pra më i fortë dhe sa Babale vetë për Partinë Demokratike. Fakti që ai nuk qëndron, pra i lëviz në kondicionet e biznesit si e që e mendon. E bën atë të pabesueshëm. E bën atë të pabesueshëm, por rrezon njëkohësisht edhe forcën e asaj që Partia Demokratike pretendon se qëndron. Dhe gjithë Partia Demokratike i ka përqendruar tani objektivisht sulmet te ky personazh
dhe ka lënë hije Babalen për të bërë një lloj ekuilibri dhe ndërsuesi. Ky personazhi që është manipuluar nga policia gjatë gjithë periudhës së tipit. Kupton, qoftë ky do ishte me të vërtetë kaq sinqert, nuk do kishte nevojë. Ne mendojmë gabim. Jo, jo, nuk ka lidhje mendimi gabim apo sakt, po janë një sër provash që kemi një perceptim të manipulimit. Avokat, dhe ne kemi të drejtë të gabojmë në perceptimin. Edhe një pyetje të fundit për dal tek një çështje e fundit që do të diskutojmë këtu në studio. E parë sot Salianin edhe në sallën e gjyqit të qeshur, po edhe në studio me Dyrnjan, po ashtu ishte i qetë apo jo, në mënyrën se si fliste, etj. Ndërkohë që kjo drejtësi është e manipuluar, si ka mundësi që klientu jytë është kaq i qetë? Po sepse, si do që tja dhe drejta do të triumfojnë një moment, nuk ka vetëm gjykatë shkallës parë, madje vendimi gjykatës shkallës parë mund të konsiderohet fare mirë draft vendimi, ka vendim apeli që do në vendimin e gjykatës apelit do preken dhe të gjitha shkeljet procedurale që janë kryer në shkallë parë, po ashtu ne presim dhe gjykatën e lartë, se gjykata e lartë do marrë vendim edhe për kërkesat që kanë bërë në lidhje me përjashtimin e gjyqtarit Artan Gjermeni, pra janë një sër mekanizmë, një sër filtrash që ka shumë kletë që përfitojnë, ofrojnë deri diku besoj do ketë një moment garancie që e drejta të triumfojë. Nuk mjaftojnë në dy prokurorë apo katër prokurorë dhe një gjyqtar që të vulosin fatin e Ervin Salianit dhe të Jetmir Oldashit, njërit në politikë tjetrit gazetari. Edhe njëherë fole për Ervin Salianin dhe Jetmir Oldashin, i harrove Alizotin dhe Babalen. Duket se fati këtyre s'ju intereson fare, sepse normalisht, o duhet bëjmë burg të katër, o s'duhet bëjmë burg asë njëri. Nuk funksionon këshu vepra kalzimit trem, nuk funksionon as pak këshu. Pra bashkëpunimi që edhe prokuroria vetë bashkëpunimin e ka, nuk e ka bashkëpunimin mes të katërve, me të katër. Në këtë histori, në qofë se kjo histori nuk është fake, atëre duhet t'jenë të katërt jashtë. Nuk mund t'jenë dy brënda, dy jashtë. Fredi Alizoti njërë duhet brënda. Fredi Alizoti... Ose të pak të në Fredi, po. Minimalisht Babalja duhet t'jetë jashtë. Atëre, po. Mund t'jetë, po kasi mund t'jetë edhe ndryshe. Që mund t'jetë Albert Veliu dhe Fredi Alizoti në burë, dhe Jetmir Oldashi dhe Ervin Salianit pa fajshëm. Mundësia është për të dy alternativa. Po pra po, mundësia që të dali Oldashi dhe Salianit pa fajshëm dhe këta të dy të jenë burg, të regon, do më naturisht që këta janë pa fajshëm, por politikisht... Salianit dhe po dënua, do mjëndi pem ke bashkia. Salianit është i djegur, sepse është një njëri naiv i cili ka vajtur nga mbrapa dy mashtruzve dhe ka quar nga mbrapa gjithë Partinë Demokratike. Është qështje, e thashtë dhe jërë, Partia Demokratike nuk ka laborator që të bëjë ekspertime. Partia Demokratike ka bërë denoncim. Dhe denoncime Partia Demokratike do vazhdoj të bëjë si që ka bërë dhe për parë, si që ka bërë dhe Partia Socialiste kërë ka qenë opozitë. Që tjetër që kësaj radhe këtë denoncim ka përfunduar me histori, me kalëzime, treme, prokurorinë e krimeve të rënda. Pra këtu është qështja. Ka që thjeshtësh, nuk ka lidhje me denoncime, denoncime dhe bënë, dhe nuk ka laboratore Partia Demokratike të vërtetoj zërat. Denoncime tila normalisht do kene dhe hije gjithmonë nga pas. Partia Demokratike, nëse do dilte politikisht, sjellja e gjithë personazheve pas... Do ishte ndryshe komplet situata, se do ishte një qëndrim politik. Sjellja e gjithë personazheve... Dalë dhe them që Alfred Peza është i mafioz, një trafikant, dhe ky është një qëndrim politik, që është dhe spekulativ. Po që ka padur pa fund qëndrime politike... Jo, mësi që ka qëndrim politike, në momenti që unë marë Arsenin, dhe i them Fredit që Arsenin ka thënë mua që ti je trafikant, këtu pastaj hynë në një besushmëri tjetër... Kjo da këtë dhe jërë dhe bisedurë... Sjede e personaje pasat të përgjimit ka të reguar që ajo është i vërtela. Po kjo prasë është në momenti që ti fut Babalen dhe ti mbështetesh mbi Babalen, atër po të provë pastaj. Nuk është kaq banale historia. Historia është, ndoshta ka ca gjëra që nuk kanë dalë ende, nuk i dim. Edhe që ndoshta s'do dalë. Edhe që ndoshta s'do dalë. Kemë mandin këtu, vetëm t'rregojmë një kështu, të paktën një krahasim. Pse ka ndodhur kjo? Ka shumë procese, të cilët krimet, dhe krime shumë të rënda edhe me vrasje, janë zbardhur, vetëm se autori nuk ka marrë pagesën e premtuar. Dhe këtu, nëse pagesat kishin shku korrekt që fillim, Babalja jo do ishte mbyllur, u do ishte, ndoshta qeverinë e kishte edhe se kishte edhe, kjo është muhabet tjetër, po më shumë se sa një ministër do merrte me qafë, Babalja, nëse gjithçka do kishte shku korrekte. Por fatkesia jonë... Pa gëzoni për dënjës për ma premtimet... E këtyre njërzve këtu... Pa gëzoni për dënjës për ma premtimet, si nga do pagesë Babaljes. Politika... Ma shtronë edhe kur do t'ja bilek. Vjen keq që kemi edhe Fredin pjesë politikës këtu,
i beson babaleve dhe Fredi Alizon. Jo më e ka besu PD-s, s'ta po goja më Arsen, ka 2 vjet. Jo më thot goja më gjys, po s'pa e thua prap, thuaj. Po më thot goja se do ta kam bërë pari që ishte një skenim që përdori PD. Por ama fatkeqësisht PS-ja është më tepër se PD-ja. Me zotën PD-ja e ka kazus ka 3 vjet. Ti po ju implementitet me një çështje të PD-s. Komisioni e tregon që i pushton zonit e rrugëve më. Ç'a do të thon? Si? Me historinë e Kavajës, lemetitës... Qa lidhe ka e në përësutojmë një qështë konkrete, me një parti konkrete, që është partia të demokratike. Ti, edhe kjo, edhe papalja mas 2 vjetëve, kur bin tjerë njërë su... Qështë ta thot goja e për partinë demokratike? Tu ke një orë gjustu. Që i përdori Fredi Alizoti dhe Perpeliu. E mëse ka ka thënë Arseni. Po ta kam thënë 6 herë më pëse do të njështi. Jo, jo. Po, Albert Alizoti dhe Albert Veliu dhe Fredi Alizoti përdorin për dënë. Por kjo nuk bën më të pastër PS-n ku jeti. Po ska lidhje, ore ne po analizojmë PD-n. Sepse ju bash përdorni njerëzit, na përdorni edhe ne. Për çështjen që sot Partia Demokratike prap doli dhe prap e quan Partia Demokratike ka arritur fitoren e vet. Kanabizimi ishte plot. Po lemore ne po flasim për çështjen e papalës. Kaq. Do çështje historike. Rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit. Sot në orën 12 dhe ngjarjet kanë qenë njëra pas tjetrës fakt, por ne i nisëm nga fundi. Në orën 12 është paraqitur në prokurori presidenti i Republikës për një kallëzim penal të bërë ndaj kryetarit të KLD-s apo siç e quajti ai shtetasit Ardian Vorani. Pas pak. Presidenti Ilir Meta dha këtë të martë për 50 minuta dëshminë e tij në prokurorinë e Tiranës, pas dorëzimit të padis për shpërdorim detyre ndaj kreut të KLD-s, Ardian Dvorani. Kreu i shtetit tha se provat bashkangjitur me kallëzimin janë të mjaftueshme për të vërtetuar shkeljet e zotit Dvorani. Rasti është tmerrsisht flagrant. Unë shpresoj që prokuroria të mos jetë nën presione politike, dhe të bëj punën e saj me profesionalizëm edhe me durim. Këtë hetim të nisur nga prokuroria, presidenti Meta e shikon të lidhur ngucisht me reformën në drejtësi. Nuk bëjmë presione, pavarësisht se çështja është mjaft e rëndë, sepse ka vënë në pikpyetje të madhe gjithë funksionimin e shtetit të së drejtës në Shqipëri dhe gjithë seriozitetin për mënyrën e zbatimit të kësaj reforme të shumë pritur nga gjithë shqiptarët. Ndërkohë burimet i konfirmuan Top Channel se vet Ardian Vorani i është dërguar ftesë nga prokurori Alket Mersini për të qenë prezent të mërkurën në orën 10 të paradites në prokurorinë e Tiranës. Në pyetje do të merren gjithashtu edhe antarët e KLD-s Arta Marku, Vitore Tusha, Fationa Memçaj dhe të tjerë. Kjo pra ishte kronika e zotit Ilir Meta, presidenti i Republikës, i cili sot vajti në prokurori pikërisht për dorëzimin e kallëzimit penal që i ka bërë ndaj Ardian Dvoranit. E shikoni edhe këtë si një histori politike ku përfshihet dhe drejtësia tani? Shoh si një histori politike ku të gjithë ata që janë kundër reformës në drejtësi gjen mekanizma dhe mënyra për ta individualizuar dhe sulmuar sulmin kundër të STR-s nëpërmjet njerëzve që ndodhen në pika të kyçe, të cilët ata duan që nëpërmjet këtij sulmi të hiqen sikur e kanë personale në kuptimin parimor dhe jo sikur e kanë kundër sistemit të drejtësisë. Pra, nuk janë shkaqe, janë sebepe për të sulmuar atë që nuk duan, nuk do reformën drejtësi. Nëse Ilir Meta do donte reformën në drejtësi, që në datën 25 nëntor të vitit 2019, kanë kaluar 2 javë, i ka shkuar lista e prokurorëve të SPAK-ut për të bërë betimin. Dhe mund ta kishte bërë. Nuk ka afat ligjor, por nëse ka këtë vullnet që thotë, e para, e dyta, Ilir Meta, të lutem, a mund ta ndërpresësh të Arsenin që mos ndërhyjë sa herë që flasim? Po data mos gjenie, 19 dhjetor është data betimit. Mund ta ndërpresësh se jemi këtu. Tash ne ndjekim KLP-n e SPAK-un për 19 dhjetor është data betimit. Tani s'do merrem me çdo Arsen. Ndoshta ky është një element i ri. Tani të lutem, pa kur të vi fjala Arsenit, Arsen, kur të vi fjala, vazhdo, po më lërmë. 19 dhjetor është data betimit. Tani të lutem, ç'shëntam. Dhe ishte të lutem pra, kur të vi radha fol faktet e tua, unë flas faktet e mia. Okay. Të lutem. Vjen keq. Dhe
ky person, pra presidenti i Republikës, thot, fjalia parë që ju e dhat edhe dy herë, që nuk duhet bërë presion drejtësisë dhe prokurorisë. Por, direkt, kjo është një çështje të mërësisht e rëndë për sistemin e drejtësisë të tjere. Dhe e thot dy herë, pra, në oborin e prokurorisë, hiqet parimor, dhe me një herë në fjalin, në pjesën e dytë të fjalisë, bën presionin maksimal mbi prokurorinë, në oborin e prokurorisë, për çështjen për cilën është rritur atje që t'japi shpjegim. Dhe e treta është që e gjithë historia nuk ka të bëjë thjesht dhe vetëm me një përplasje të Ilir Metës me Dvoranin apo dikujt tjetër me një emër tjetër, nuk ka rëndësi emrat e përveçëm. Por të gjitha sjelljet vijuese në dinamik vazhduese të presidentit të Republikës janë pozicionuar kundër reformës në drejtësi. Dhe ky është një hap i radhës për ta bërë këtë gjë. Dhe presidenti e ka treguar që është kundër reformës në drejtësi, duke nisur që nga herët sapo filloi implementimi dhe ngritja institucionet të reja të drejtësisë, ka bërë gjithçka ka pasur në dorë presidenti i Republikës për ta krijuar ngërçin dhe për ta minuar dhe për ta bllokuar sistemin. Dhe e gjithë kjo, përveç kësaj, ka qenë dhe pjesë e lojës politike bashkë me opozitën për ta kaluar gjithë sistemin politik dhe shoqëror të vendit në kolaps nëpërmjet dekretimit të zgjedhjeve të 30 qershorit. Dhe kjo e bën më të qartë dhe më të plot gjithë atë çfarë po ndodh në rastin konkret. Është aksion në vijushmëri presidentit po thua kundër reformës të drejtësisë. Problemi që unë nuk bie dakord me Fredin është ky që Partia Socialiste merr në mënyrë të vazhdueshme patronazhimin e reformës në drejtësi. Sikur këta janë autoriteti që duhet ta kenë këta vërtetësinë e reformës në drejtësi, këta janë gjithmonë pro reformës në drejtësi, vetëm këta, dhe kjo në jo, në, prova në një reaksion, më fal, në një reaksion. Jep provë për të kundërtën. Në një reaksion politik që krijon, jep palës tjetër alibin që reforma në drejtësi është kapet nga Partia Socialiste. Dhe ky është një gabim, një gaf politike e vazhdueshme që këta bëjnë, sepse marrin gjithkohës avokaturën edhe minojnë edhe zvoglojnë dhe ofret, më fal. Ndjes. Po ma lërta bëj gabim. Po pra po. Do të thënë, këta zvoglojnë edhe peshën e vetë institucioneve të reja drejtësisë dhe duke i marrë në shqetull, duket sigur vërtet ata janë të këtyre dhe nuk po lënë dot që të oksigjenohen dhe të kuptohet që ore janë të pavarur këta njerëzit apo jo, se marrin këta me njëherë avokaturën e institucionit të KLD-s, KLP-s, gjithë institucioneve që po krijohen. Të cerë vetëm një fjali. Po më mund ta bësh. Dhe me njëherë presidenti i Republikës del te ky pozicioni pastaj, që thot Rama reforma, kjo tjetra, dhe ka shumë drejtë këtë gjë që ta bëj, sepse e krijon e vendos veten në kundër llogore politike për shkak se kshu është interesi politik i vendos në këtë rast. Pra këta gabojnë dhe japin atyre mundësi, pra kundërshtarit, që ti faturojnë pastaj gjithë këto gjëra dhe nuk po kuptojmë dot tani a është e vërtet kjo reforma apo jo? A janë të pavarura këto institucione apo jo? Sepse këta pa dashje ose me dashje nuk e di pse e bëjnë, ose me naivitet ose pa naivitet ose me emocion politik ose jo, po bëjnë gabimin duke dalë më një herë mbrojtje, flasin vetë institucionet e pavarura. Nuk ka nevojë që të jetë Partia Socialiste tutori politik i mbrojtjes institucioneve. Po jemi në hapa për ngritjen e institucioneve. Po mos ka rëndësi, ne kemi nuk rëndësi, pse nuk janë ata që dalin gjithmonë gratë. Pse mos ata janë të pastërë, ata pretendojnë se po pse mos pagu, to pagu po flasin këta fare, ata të gjithë zgjidhje dhe gratë mirë. E respektoj Denisin. Subjektet të spaku. Respektoj Denisin si gazetar dhe me logjikën me cilën e bën se mundohet të argumentoj të paktën. E para, duhet mos harrojmë që reforma në drejtësi ka qenë në pjesë e programit politik Partisë Socialiste që u ka qenë në opozitë. E dyta, ka qenë pjesë e programit të qeverisjes të miratuar në Parlamentin e Shqipërisë në shtatorin e 2013. E treta, ka qenë partia politike që ka përgjegjësinë edhe si mazhorancë për të bërë çfarë është reforma në drejtësi, në fund. Është një reformë e cila bëhet nëpërmjet një pakete të tërë, një korpusi të tërë ligjesh, të cilat kalojnë në parlament me votën dhe me vullnetin politik të mazhorancës. Kjo është arsyeja
Pse kjo mazhurantë? Filloj me këtu dhe përfundoj me kapje. Ajo, filloj me ligje, përfundoj me kapje. Ishte e shqipërisit më rëndësishme, janë ato të cilat janë me konsensus. Si, pjesa gjykatës tuse? Ligjet më të rëndësishme janë ato të cilat miratohen me konsensus dhe që kanë jo vetëm votat e mazhurantës. Shtatë ligjet e reformës janë me konsensus. Tani, me që më bërë edhe këtë, se s'kisha ndërmën fisja, në momentin e parë, kur janë votuar me 120 vota reforma, ky ishte momenti ku gjitha palët nuk mund të dilnin dot, sepse po të dilnin kundër, sigurisht... Në mbaj mend shumë mirë atë situatë atë. Ajo natë ka qenë që nuk harrohet për ata që janë të vëmendshëm në zhvillimet politike shoqërore të vendit. Dhe ka qenë parasysh jo se kishte dëshirë, koka poshtë tavolinave, dora lart, për shkaqe që i di. Tjetër arsye ashtu, po çfarë ndodhi? 120 vota u miratuan dyshim. Po pse ja do t'ja provon? Pse? Ishte rënë dakord politikisht që mos të çohej çështja në gjykatën kushtetuese. Besoj se e mbani më. Dhe çfarë bëri Partia Demokratike? E çoi ligjin e vetingut në gjykatën kushtetuese. Pikërisht atje ku s'duhet ta çojë. Ka çu gjyqtarët duke qenë në Partia Demokratike. Dhe e ka çu shoqata gjyqtare mos dhe në gjykatën kushtetuese. Në gjykatën kushtetuese çështja mbeti shumë muaj. Dhe u shbllokua me që Partia Demokratike nuk ishte dorë, nuk ishte dorë Partia Demokratike është bllokuar pas marrëveshjes politike 17-18 majit po po vitin e kanë çuar gjyqtarët se vazhdon të çuar ta them un sepse ne dim se kush e kishte kapur atë drejtësi atëre dhe ata kishin gjyqtarët e vetë që quajnë. Kjo është njëra, e dyta zhbllokimi i çështjes së vetingut është bër mbas marrëveshjes së Lulzim Bashës me Edi Ramën në 17-18 maj. Dhe kjo e tregon pse Partia Demokratike e mbante politikisht por nëpërmjet aktorëve të tretë. Çfarë i premtoi Rama që ai e liroi? Ashtu. Dhe e treta, mbas kësaj, kanë filluar të gjitha gjërat e tjera të cilat kanë shënjuar vitin politik 2019. Dorëzimi i mandateve, përpjekja titanike, në sistemin e vendit, dhe kështu të thekë, se kemi shumë kohë, se si u shkuar dhe kërë reforma. Është një histori që është paralajmëruar nga Komisioni i Venecias. Komisioni i Venecias si urdha opinionin lidhje me shkarkimin e presidentit, tha që kjo çështje nuk duhet vijojë më tej sepse do shkojë drejt kapjes së gjykatës kushtetuese. Dhe ne sot tu jemi, gjithë debati bëhet për të shmangur presidenti kërkon shmangjen e kapjes së gjykatës kushtetuese, mazhoranca kërkon kapjen me këto metodë. Dhe sot ato propozimet ligjore për ndryshimin e ligjit për gjykatën kushtetuese që betimit bëhet me korrespondencë të janë shpike ligjore. Pikërisht për të legjitimuar Arta Vorpsin dhe kanë futur dhe shpike të tjera që të njëjtën gjë ta bëjnë gjykatë lart për gjyqtarët dhe për anëtarët e spakut. Betimi nuk ka qenë asnjëherë problem në Shqipëri. I vetmi rasti ishte rasti Arta Vorpsit ku presidenti arsyetoi sepse nuk është respektuar rradha e përcaktuar në kushtetutë. Qartë për qartë, thoni se mos duhim se jemi pasur në formën e drejtësi, opozita, gjyqtar, prokuror. Kjo është çështje thjesht zbatimi i kushtetutës. Këtë kërkoi presidenti. Perceptimi i gabuar është ky që ka një palë që hiqet si promotore dhe ne nuk mund të mohojmë faktin e kontributin e Partisë Socialiste për ta çuar përpara reformën drejtësi, edhe pse unë besoj që më shumë se sa atribut i një force të caktuar politike ka qenë i ndërkombëtarëve, por perceptimi është që cilido person, struktur apo organizëm që bën një vërejtje për reformën drejtësi etiketohet me njëherë si armik i reformës në drejtësi. Por duhet kuptojmë një gjë, që vërejtjet që janë adresuar ndaj draftit të parë, e cejakët Tiranë-Venecia, quan një përmisim goxhat të dobishëm të reformës në tërsi. Dhe imaginos mos ishim bëllë ato ndryshime që kanë pranuar edhe ata që hartuan, edhe ata që po përpiqen të zbatojnë, dhe zbatimin në praktik po të regonë që po të ishim bërë akoma më shumë vërejtje, do kështë qenë më mirë, sepse sot po vuhet nga vakumet dramatikët kryuar në sistem, si pasoj e faktit që nuk u mendua mirë në momentin kër u hartua. Përplasja... Themi pak të konflikti metat voranit, tani. Nuk e shikoj përplasjen metës me KD-n, me të voranin, e ka përjashtuar KD-n, e ka personalisht me të voranin. Nuk do ta konsideroja si një përpjekje të presidentit për të bllokuar reformën. Por
presidenti ka publikuar disa argumenta, fakte, apo një kronologji ngjarjesh, përmes cilës përpiqet të tregoj se si Dvorani ka zvarritur një procedur burokratike dhe ligjore për të mos quar në dekretimin brenda afatit kushtetues të një prej antarve. Nëse këto janë të vërteta, do të thotë kemi të bëjmë me një problem në funksionimin dhe komunikimin mes institucioneve. Keqardhja është që prokurorisë, ku zyrat janë mbushur me dosje, korrupsioni, krimi, problemet e qytetarëve që kërkojnë zgjidhje, të shtohet edhe Dvorani me Metën, ku pa dyshim që prokurorët dhe jenë shumë në dilemë, sepse nuk është një çështje e thjeshtë, ashtu si vetë presidenti e tha, është një çështje absolutisht shumë e nxehtë dhe prokurori nuk do ketë letë se çfarë të vendosë. Por gjithsesi, nëse do hetohet drejt, unë do t'a quaj një gjë të shëndetshme për sistemin e drejtësisë. Nëse ka operacione të vogla që duhen kryer në këtë sistem që po reformohet, le të kryhen që tani pa krijuar probleme më të mëdha në të ardhmen. Jo, më të ndështoja nevojën e madhe që ka bashkëpunimi gjithë këtyre aktorëve, me gjithë kallëzimin e bërë nga ana e presidentit, është besoj se thelbësore për gjithë shqiptarët, nuk është as dilema nëse cili nga këta ka më shumë drejt apo cili ka më pak drejt. Jemi një vend që ende nuk kemi gjykatë lartë, u bën më shumë se një vit tashmë, pa gjykatë lartë dhe pa gjykatë kushtetuese, dy hallkat absolutisht më të rëndësishme. Jemi një vend që nuk kemi një check and balance të pushteteve për shkak të mungesës gjykatës kushtetuese. Dhe kjo është më e rëndësishme për të ecur përpara. Kjo absolutisht është më e rëndësishme për çdo shqiptar sesa të gjithë këto. Por ky konflikt në fakt duket sikur evonon edhe më shumë historisht. Konflikte që gjenerohen patjetër që evonon dhe konflikte që gjenerohen mbase dhe artificiale për qëllime nuk e di se çfarë. Okej, mirë, ke diçka të fundit pesa në lidhje me? Thjesht për sqarimin atyre që s'kan qenë vëmendshëm në lidhje me konfliktin nga pikpamja e procedurës dhe e ligjit për çështjen e antarit të gjykatës kushtetuese që ka lindur. Do i kthemi edhe njëherë. Është sqaruar. Pra, ai ka qenë thjesht një çështje procedurale, të cilën presidenti e personalizoi me drejtuesin e një institucioni. Po ai e ka bër, ai e ka bër shkresa për çështje shkresa. Pra, shkresa. Okej, ai e paska bër. Tani pyetja është kur e bën Ilir Meta, ju thoni po pse i personalizoni ju veprimet e Ilir Metës sikur po i bën, sikur në favor apo në disfavor të kësaj apo asaj, kurse Adrian Vorani kur çeka çështja, që ka individa i në këtë. Dvorani përfaqësoi në Gran Kolegjer. Pra, edhe një ose do t'i gjykojmë të gjitha rastet me një kut dhe me një mas, ose nuk ka besueri. Një fjali e fundit edhe mendoj që gjithë ky Denisi është ka brenda paragjykim dhe mosbesimin që është prodhuar për shumë vite me radhë midis politikës dhe faktit se si do i krijojmë institucionet. Dhe palët në këtë rast të gjitha në proces, si Meta me Dvoranin, kanë një të shkuar për marrëdhëniet e tyre me drejtësin, pra nuk duhet shmangur edhe pjesa emocionale, personale në këtë rast, pra ose s'mund t'a shmangësh të gjithë. Që në një kuptim, gjendet rasti me arsyen e qënësishme, me argumentin e juridik ose jo, qovë dhe politik ose juridik, dhe kryohet një argument publik, mbi të cilin lidhen pastaj marrëdhënie apo por që ka kosto tek ajo që e thatë. Dhe vonesa gjykatë lart, kosto kushtetuese. Por i gjithë thelbi është mosbesim dhe paragjykim i ndërsjellë në raport me institucionet. Leximin tim si PS, e cila në opinionin publik është ëngjëlli që mbron reformën në drejtësi që në realitet është krejtë e kundërta, si PD që është djalli që pengon, këta reformës gjithë bashkë i bëjnë një hap para, dy hap mbrapa. Kjo që po bëjnë sot këtë dera prokurorisë, këtë dera KD-s, këtë dera gjykatës kushtetuese, është se këta zotrit peza e pranoi vet, ka e kanë votuar kushtetuesin. Si çeka ti për zotën si PD-s, po e. Po e ka. Si çeka si zotën si PD-s. Un jam gazetar, bëj lajme. Do ishe njësh për zotën si PD-s. Un jam zyrtarisht. I ke ndjek lajmet e mia. Jam zyrtarisht. Po si je zotën si PS-s? Po. Okej, sukses. Jam sekretari medias. Po si je zotën? Ndërsa, ajo që ka këta të dunë bëjnë është, duke i rap prap në kuris
publikut me gjykatën e lartë, gjykatën kushtetuese, këta duin, duke mashtruar dhe tujet, se kanë këta, janë mjeshtra bashkë. Tujet mashtruan nga shqiptarët. Se keni bërë për herë të parë. Këta duin të ndryshojnë prapë kushtetutën, por duke përdorë si ofertë për PD-n, joshen për kodin zgjedhor. Dhe aty pastaj dhe këtu këta do merrem vesh për bashkë. Do del për te kronikës kë. Dhe do vazhdoj. Do del për te kronikës. Kjo është analizë apo jo, më jo, kjo është skema e këtyre. Kjo është apo ti ku e di? Kjo është ke kafja të drejtës atje ke. Hajde ndiqi për ditë institucionet e drejtësisë, bëj një hap para, dy hapa mbrapa. Kështu që do ky të ka sjell deduksionin që këta janë po bëjnë gati për të ndryshuar kushtetutën edhe për sa i përket drejtësisë. Edhe me ofertë për PD-n me kodin zgjedhor. Okay. Kjo është jo. Duhet të shikojmë për ta vërtetuar, por edhe nuk na pyete për Salianin, si e shohim që do dënohet apo jo. Po se kjo është me gogla pastaj. Jo, kjo s'është me gogla. Si e mendon? Kjo është me gogla. Për mua Saliani është subjekt i ligjit dekriminalizimit. Po ç'lidhje ka kjo? Do nisen nga kjo, pra për ta nxjerrë nga politika dhe dënojnë, se dënimi s'bëhet, çu dënimi bëhet bazë provave. Qofse është kështu, pastaj dalim ajo që ta shumë që është proces i politizuar. Është proces i politizuar. Ndërsimin tim. Okej, mirë. Kemi ardhur në fund, falenderoj të gjithë miqtë këtu për bisedën, juve që na ndoqët. Mirupafshim.